Një mbrëma adhurues të sportit është kjo arena sportive e para për muajin shkurt në cilin sapo kemi hyrë. Sonte arena sportive, siç ju kemi paralajmëruar, do t'i dedikohet në tërësi lajmit për kategorizimin e sporteve për vitin 2019. Kategorizim që tash ndodh për vitin e dytë radhazi nga Komiteti Olimpik i Kosovës dhe bazuar në këtë kategorizim të federatave në 4 grupe të ndryshme, do të bëhet edhe ndarja e buxhetit apo subvencionimet të federatave nga fondet e Ministrisë për Kulturë, Rini e Sport, siç kishte ndodhur edhe më herët vitin e kaluar. Ndryshe nga viti i kaluar, si vjet pritet të ketë lëvizje sa i përket normës së kuotës me cilën do të vlerësohet se cila prej pikëve të marra nga federatat pavarësisht në cilën prej kategorive është. Sonte, lidhur me këtë temë, do të flasim me përfaqësuesin e Komitetit Olimpik të Kosovës, sekretarin i përgjithshëm, i cili sonte është në cilësinë e kryetarit të komisionit që është kujdesur për vlerësimin e federatave në këtë kategorizim. Shasivar Haxhiaj, mirë se erdhe Shasivar. Mirë se jeta, faleminderit për ftesën. Po ashtu kemi të ftuar sonte edhe 2 përfaqësuesit e federatave të cilat kanë patur lëvizje jo të mira. Federata e boksit që kishte lëvizjen më negative në vitin 2019 në këtë kategorizim dhe Federata e Atletikës që për të dytin vit radhazi gjendet në kategorinë B, pavarësisht që e ka epitetin e mbretëreshës së sporteve. Me ne është presidenti i Federatës së Atletikës së Kosovës, zoti Halil Sulimani. Zoti Sulimani, mirë se erdhët. Dhe presidenti i Federatës së boksit, Ramadan Selimi, që gjithashtu na me prezencën e tij. Doni, mirë se erdhët. Sonte do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë për të parë se çfarë shembuj përdorin edhe vendet fqinje. Sonte do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë edhe me Tiranën dhe me Shkupin për të realizuar lidhjen tonë të drejtë për drejtë me kolegët Dëfrimet Hasani nga Tirana dhe Reshat Ibrahimi nga Shkupi. Nga Reshati presim edhe lajme të mira sepse është duke u zhvilluar atje ndeshja e futsallit mes Shqipërisë dhe Maqedonisë. Fituesi i asaj ndeshje do të takohet me Kosovën në grupin e radhës në kualifikimet për kampionatin evropian 2020. Gjithsesi, sonte do të kemi edhe lidhje të drejtë për drejtë nga shtëpia e sporteve. Atje na presin kolegët të cilët janë së bashku me drejtuesit e Federatës së Karates. Federata që pati lëvizjen më pozitive, shkputjen më të madhe në pikë në krahasim me një vit paraprak, është presidenti i Federatës së Karates Ismet Krasniqi dhe sekretari i përgjithshëm Nazmi Gashi, dhe sa i përket Federatës së boksit, lidhur me këtë lëvizje të fundit në kategorizimin e fundit, do të jetë kompetent të flasë edhe një prej ikonave të gjeneratës së artë të boksit, Mehmet Bogujevci, me cilin gjithashtu do ta kemi lidhjen më vonë të drejtë për drejtë. Fillimisht më lejoni që të sjellim atë çfarë ndodhi të enjtën kur u bë publik edhe lajmi për kategorizimin e ri të secilës prej federatave sportive në Kosovë në një konferencë të organizuar nga Komiteti Olimpik i Kosovës, ku kreu i këtij komiteti, Besim Hasani, së bashku me kryetarin e komisionit, njërit sekretarin e përgjithshëm të Kokut, Shasivar Haxhiaj, publikuan dhe bën të ditur lajmin se kush gjendet në cilën kategori. Të shohim fillimisht këtë material. Komiteti Olimpik i Kosovës ka publikuar rezultatet e federatave sportive, sportistët dhe trajnerëve për vitin 2018. Nga gjithsej 31 federata sa kishin aplikuar për kategorizim, 29 prej tyre janë kategorizuar në 4 grupe, A, B, C dhe D. Nga federatat e sportit prin ajo e judos, sikurse edhe të sportistët që pa dyshim prin Majlinda Kelmendi me 100 pikë. Po ashtu i pari nga trajnerët u zgjodh Driton Kuka me gjithsej 177, presje 50 pikë. Presidenti i Kokut Besim Hasani me këtë rast u shpreh se është viti i dytë që është duke u bërë kategorizimin në sportin kosovar dhe kjo ka ndikuar që sporti të ketë përparime. Ekziston rregulloria për kategorizimin e sporteve, sportistëve dhe trajnerëve, një rregullore e propozuar nga një grup mix i Komitetit Olimpik të Kosovës dhe Ministrisë për Kulturë, Rini dhe Sport. Dhe kjo është viti i dytë që punohet sipas këtij kategorizimi dhe mund t'ju them se çdo herë jemi duke përparuar dhe në këtë drejtim pas një pune jashtëzakonisht intensive
Sot do të dalim me kategorizimin e sporteve, kategorizimin e sportistëve dhe kategorizimin e trajnerëve, që konsideroj se është një standard jashtëzakonisht i lartë që rregullon edhe këtë çështje dhe besoj se na rrëthit në mesin e shteteve të avancuara në kuptimin e ndarjes së mjeteve financiare sipas përparimit që bëjnë federatat dhe sipas të arriturave të suksesit të sportistëve dhe trajnerëve. Ndërsa sekretari i përgjithshëm i Kokut, Shasivar Haxhiaj, u shpreh se kanë pasur disa vështirësi gjatë vlerësimit për shkak se secili dokumentacion është dashur në mënyrë të detajuar të kontrollohet. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ne gjatë vitit kalum e kemi bërë plotësim ndryshimin e rregullores për kategorizimin e sporteve dhe sportistëve dhe mendojmë që rregulloria e re është shumë më e lehtë edhe shumë më e mirë në kuptimin e asaj që gjatë vitit kalum i kemi pas disa probleme me kriteret që kanë qenë të përcaktuara në rregullore dhe në këtë rregullore sa i përket kritereve kemi pas shumë më të qarta dhe shumë më lehtë me vlerësu. Mirë po, ndoshta kemi pas vështirësi pak më shumë gjatë vlerësimit sepse verifikimi ka qenë shumë më i detajshëm i secilit dokumentacion për secilës federatë që ka ardhur dhe kjo ka bërë që neve si komision na merr kohë shumë më shumë dhe na merr normal edhe mund edhe angazhim më të madh. Mirë po edhe përkundër kësaj mendojmë që ne si komision ja kemi dalë mbon, punën jemi mundu me bë profesionalisht atë sa kemi pas mundësi dhe kapacitet. Federatat që u kategorizuan janë ajo e judos e cila u vlerësua me 86 presje 20 pik, e karates me 86 pik, pastaj ajo e futbollit, basketbollit, handbollit dhe volejbollit. Te sportistët, Majlinda Kelmendi është pasuar nga Nora Gjakova, Herolin Nishevci dhe Donjeta Sadiku. Kurse te trajnerët, pas Driton Kukës, u renditën Shqipe Zogjani me 55 pik dhe Nazmi Goashi me 10 pik. Kategorizimi i sporteve në Kosovë nga ana e Komitetit Olimpik të Kosovës në vitin e tij të dytë të aplikimit ka sjell kundërthënie e madje edhe pakënaqësi te federatat. Cilat janë federatat që kanë patur lëvizje më pozitive gjatë vitit të shkuar dhe cilat federata kanë ngecur në kategorizim për vitin 2019? 31 federata sportive në Kosovë kishin aplikuar për kategorizim gjatë vitit 2019, por 29 prej tyre u futën në listën e federatave të kategorizuara, si proces i cili paraprin ndarjet së fondeve nga Ministria e Sportit për vitin 2019. Lëvizjen më pozitive në kategorinë A të federatave pati karatea dhe volejbolli. Karatea ka rritje prej 15 presje 21 pikësh, më shumë se çdo federat tjetër, dhe me total prej 86 pik, ajo ngec për 0 presje 2 pik me të parën në judon. Krahasuar me vitin 2018, humbjen më të madhe e pati federata e boksit. Ajo vitin e kaluar ishte e dyta në kategorinë B, kurse tash ka zbritur në kategorinë C, ku gjendet vetëm si e treta. Humbje të pikëve në krahasim me një vit më parë kanë patur edhe 6 federata që hyjnë në kategorinë C, si federata e tenisit, boksit, shëntarisë, shizjetarisë, qiktizmit dhe e autosporteve e Kosovës. Për herë të parë në kategorizim kanë hyrë Federata e Sportit Universitar dhe Federata e Punëtorëve Sportive e Kosovës, që janë në kategorinë më të ulët, atë D, ndërsa pa kategorizim ka mbetur Federata e sapo formuar e badmintonit dhe ajo e minigolfit, që vitin e kaluar nuk pati aktivitete. Me që ndoqëm një pas një të dyja kronikat, kronika e dytë kishte të bënte me një analizë të federatave, kush ishin fituesit dhe humsit, nëse mund të themi kështu,
federatat të cilat patën lëvizje negative duke humbur pik gjatë këtij kategorizimi. Sot të ftuar në studio për ju që jeni kyçur me vonesë, kemi kryetarin e Komisionit për kategorizim, Shasivar Axhiaj, njerit edhe sekretari i përgjithshëm i Kokut, si edhe dy presidentat e dy federatave që kanë patur lëvizje dhe që nuk janë pjesën e elitës së federatave në grupin A, pra në kategorinë A. Nga Federata Atletikës, presidenti i kësaj federate Ali Sulejmani, që gjendet në kategorinë B, dhe nga Federata Boksit Ramadan Selimi, federat që nga kategoria B e patë edhe në storje ka lëvizur në kategorinë C. Shasi, keni kryesuar për dytin vit radhëzi komisionin, e thatë edhe në konferencën për media nuk ka qenë e lehtë, një punë shumë specifike, duke marrë parasysh edhe çështjen e ndihshme, secila prej federatave që humb primatin nga një kategori në tjetrën, humb fonde, kjo mund të reflektohet për një vit apo 2 vite të radhës, dhe është e kuptueshme secili reagim. I keni pritur sigurisht këto. Po, patjetër, fillimisht faleminderit shumë për ftesën dhe për mundësinë që më debatu rreth kategorizimit të sporteve, sportistëve dhe trajnerëve. Ashtu si që thatë edhe ju, po bëhet për herë të dytë kategorizimi i sporteve, sportistëve dhe trajnerëve në Republikën e Kosovës dhe mendoj që ka nisë shumë barë, normal se fillim me probleme dhe sfida, pa dyshim. Vitin e parë kishim sfidat më të mëdha sa i përket rregullores, sepse kishim disa kritere që ishin të paqarta dhe na ka kriju kogja shumë mund të më thonë probleme me kategorizimin e federatave. Nërsa si vjetë, sa i përket kritereve në rregullore, e kishim shumë ma letë, kriteret ishin shumë ma të qarta, ishte ma letë me bo verifikimin sa i përket përmbushjes ose jo të kritereve, mirë po si vjetë edhe federatat ishin më të familiarizuar, vitin e kaluar për herë të parë u ballavaçuan ka patur vonesa, nuk kanë ditur çfarë plotësojnë dokumentacion. Qëndron edhe ky argument, besoj që tash do të flas edhe për këtë pjesë, mirë po isha duke fol për punën që ka qenë punë shumë e vështirë sepse si vjet si komision kemi vendosur që verifikimi të bëhet shumë më strikt, shumë më i detajshëm, edhe besojmë që si komision për çdo vit puna do të bëhet akoma më e vështirë sepse do të kërkohen gjërat ma me detaje për secilës federat për secilin prej kritereve që kërkohen rregullore. Në krahasim me vitin e kaluar shihet një progres, ka 4 federata më tepër që janë kategorizuar. 25 ishin vitin e kaluar, tash 29, pavarësisht që kanë mbetur 2 pa kategorizim. Po, kjo është pikërisht sepse në rregullore për kategorizimin e sporteve janë para pa kriteret veçanta edhe për ato 4 federata që vitin e kaluar s'kan pas mundësi të kategorizohen sepse nuk kanë qenë kriteret e përshtatshme që ata të kategorizohen. A mirë po këtë vetë kanë apliku edhe ata edhe janë kategorizu. Vlen më theksu që shumica e federatave këtë vetë kanë pas progres sa i përket plotësimit të formularëve edhe të kompletimit të dosjes me të gjitha ato kërkesa që i ka pas aplikacioni edhe formulari, mirë po ende janë disa prej federatave që kanë qalun këtë pikë, që besoj vitin e ardhshëm nuk do të ndodhë kjo. Kemi pas prej disa federatave edhe vonesa në sjelljen e dokumentacione, vazhdasht mi prit, më kërku prej tyre 2 herë, 3 herë, mi prit ndoshta deri ditën e fundit që mi sjell, mirë po në total konsideroj që si kategorizim ka qenë shumë i mirë, edhe më i mirë se vitin e kaluam. Po normal ka mundet më pas vrejtje, nështë një prej atyne vrejtje, jo vrejtje, po një prej atyne gjonave që konsiderojmë që ka qenë pak ma e vështirë në këtë kategorizim ka qenë pikërisht Federata e Boksit Kosovës, nuk e kemi prit as ne si komision që do të rangohet në një pozicion ku është pozicionu sot, mirë po për gjithë asaj që e kemi pa dhe dokumentacionit që ka pas ka qenë e pa mundër që tjetë kategori më naltë, për ndryshe federatat tjera janë ashta shumica atyre që kanë pas edhe ngritje. Sidomos federatat e kategorisë B kanë ngritje në pikë, pavarësisht që kanë ngritje. Në kategorinë C janë 6 federata që kanë patur humbje të pikëve. Po, mirë po janë edhe këto federatat që ndoshta për mungesë të aktiviteteve ose të gjërat tjera kanë pasur edhe rënje. Me rëndësi është që komisioni punën e vet është mundu që me bën në mënyrën më profesionale të mundshme. Vlerësimi është bë i paanshëm, fare nuk është marrë parasysh as cila federat është, as prej nga vinë drejtuesit e asaj federate, mirë po është mundu që çdo kriter
çdo dokument vlerësohet në mënyrën më të mirë të mundshme, me qëllimin e vetëm që të vuhet drejtësia në këtë pikë edhe të jemi kredibil edhe para federatave, po të njëjtën kohë të jemi kredibil edhe para ministrie. Ne e kemi përfundu edhe është votu edhe në bordin ekzekutiv, pas asaj e kemi dërgu edhe në ministri, presim që ministria shumë shpejt, ndoshta pasi të kaloj ky afati 8 ditur i ankesave të federata, për ato federata që s'bojnë ankesë edhe pajtohen me atë rezultat, me njëherë të fillojnë mi nënshkru kontratat edhe vendimet i marrin për ministrisë dhe të fillojnë me njëherë me pagesat e para. Okej, të themi që kemi realizuar edhe një sondazh në rrjetet sociale në programin e sportit Arena Sportive. 54% e atyre që kanë marrë pjesë në sondazh kanë menduar se kategorizimi ka qenë i drejtë, 46% mendojnë se ka qenë jo i mirë, ka patur ndoshta hapësirë për përmirësime. Do të dalim tash të një pikë tjetër, fillimisht regjia nëse i ka gati të shohim kategorinë A për shikuesit që ndoshta nuk janë të familiarizuar me këtë temë, të shohim kategorizimin për vitin 2019, si ka ndodhur, kush gjendet në kategorinë A, kush në B, C dhe kështu deri në kategorinë D. Fillojmë me kategorinë A, do të i shohim pikët e federatave të ranguara në kategorinë A. Këto janë pra federata judos që kryeson me 86.2 pik, federata karates me 86 pik, pra një diferencë shumë e vogël mes të parit dhe të dytit. Federata futbollit është vendosur në pozitën e tretë nga dyta që ishte vitin e kaluar, basketbolli ka shënuar një përparim nga pozita e 5 tash i 4-ta, handbolli mbetet aty së bashku me volejbollin, nuk ka ndruar pozita pavarësisht që 3 të fundit kanë, në fakt 6 e këtij grupi kanë fituar pikë dhe lëvizjen më të madhe pozitive në kategorinë A dhe në përgjithësi nga federatat e pati karateja, e cila nga 70 presh si 79 pikë tash i ka 86 pikë, diku 15 pikë e më tepër ka përparuar karateja. Të shohim kategorinë B. Edhe në kategorinë B është Federata Atletikës së Kosovës si e para kësaj kategorie njëjtë sikurse ishte edhe vitin e kaluar. Noti ka përparuar në kategorinë B nga pozita 3 që ishte vjet tash në pozitën e dytë. Për herë të parë në këtë kategori është inkuadruar edhe Federata Sportit Shkollor të Kosovës me 54 pikë, Federata Skitarisë mbetet në kategorinë B dhe Federata Ping-pongut, e cila inkuadrohet në kategorinë B njëjtë sikurse vitin e kaluar, por kësaj rada është në pozitën e 5. Kategoria C, padyshim kategoria më e populluar, nëse mund të themi kështu, është Federata Tenisit e Kosovës me 29.07 pikë. Ka patur humbje tenisi, në krahasim me vitin e kaluar është federatë që nga kategoria B tash del në C, pavarësisht që kryeson këtë kategori. Ngritje ka sporti i mundjes, i cili rënditet i dyti në kategorinë C, nga pozita 5 që ishte vitin e kaluar. Boksi për herë të parë që tham humbja më e madhe për federatave është ajo e federatës së boksit, e cila nga 51 pikë presje, pra 51 presje 55 pikë, tash i ka 26 presje 22. Taekwondoja, gjimnastika, shahu janë federatat e radhës, e shihni pastaj bodybuildingu, federata e qiktizmit, peshngritjes, e bowlingut, e autosporteve dhe e aeronautikës. Këto janë federatat që e mbyllin kategorinë C, kategoria me më së shumti federata, të cilat e kanë arritur pragun prej 30 deri në 50 pikë. Për të kaluar te kategoria fundit, kategoria D, ja ku i kemi, është Federata Sportit Universitar të Kosovës, e cila për herë të parë hyn në kategorizim, Federata Kickboxit, Federata Bjeshkatarisë dhe për herë të parë po ashtu kemi edhe Federatën e punëtorëve sportiv të Kosovës. Njëjtë në mos gabojmë është edhe Federata Bjeshkatarisë që është për herë të parë në kategorizim. Janë këto 4 federatave që mbyllin kategorizimin, pa u kategorizuar kanë mbetur 2 federata ajo badmintonit që ishte sapo ishte formuar dhe çuditërisht federata minigolfit që golfit se cila skuadër ka nga 4 në mos gabojmë. Janë 5 skuadra 20 garues. 5 klube që i kanë dëshmuar me certifikata, mirë po nuk kanë rrimë dëshmu që edhe ato 5 klube kanë marrë pjesë në se poku një aktivitet brenda vitit. Ata kanë pas shumë pak aktivitete ndërkombëtare, po më duket një aktivitet e kanë pas në Turqi, në Shqipëri, po mendoj në Tiranë, edhe një në Hungari, mirë po aty kanë edhe 3 në Çeki.
Ishte në raportin e federatës. 3 në Çeki dhe 1 në Shqipëri. Po me 2 ose 3 sportista maksimumin kanë shku, kodër të saj ka qenë edhe kryetari i federatës. Më thënë, ka qenë gotje pa mundur që më vendos në një formë tjetër, realisht vendimi përfundimtar i komisionit ka qenë që kjo federatë fare mos kategorizohet. Okej, ndalemi te sporti i atletikës. Pam të sporti i atletikës, nëse regjia mund të na jap materialin numër 10, atletika 2018-2019, fillimisht të ndalemi sakt për të parë ku ishte atletika vitin e kaluar me pikë dhe ku qëndron si vjet me pikë, për ta bërë një krahasim dhe për ta nisur edhe bisedën me të parën e Federatës së Atletikës, zotin Alil Sulimani, pra materiali numër 10 në skenarin ton. Ja ku kemi Federata e Atletikës në bazë të kategorizimit për vitin e kaluar dhe raporti me si vjet 56 presje 74 pikë në vitin 2018, si vjet atletika 63 presje 416 pikë për vitin 2019, ngritje në pikë e atletikës diku rreth 7 pikë më tepër, por prap në kategorinë B. Do dikush kategorinë B? Jo, mund të bëhen edhe 10 në kategorinë A nëse arrin 70 më tepër. Nëse nuk gaboj. Unë dëgjova sekretarin e komitetit, një herët kryetarin e komisionit, ku që në fillim jo me dëshirën time, po i pa mundur të pranoj një veprim të tillë të një komitetit olimpik i cili është organizatë jo qeveritare, sikur të gjitha federata tjera që janë në Kosovë, edhe mendoj që është pështjellë këtu kompetencat Departamenti Sporti Komiteti Olimpik është një organizatë jo qeveritare cila ka funksionin e saj të tjetër. Ju mendoni që më mirë ka qenë kur Ministria direkt i ka ndarë fondet pa apitur Komitetin Olimpik? Po, jo më mirë, po unë mendoj që nga rrjedhin mjetet duhet të përgjigjemi. Tani, si Federata Atletike e Kosovës dhe federatat tjera, unë Federatën Atletike të Kosovës e përfaqësoj, unë s'di kujt i përgjigjem komitetit apo ministrisë i cila ndan mjetet e popullatës e cila jeton në Kosovë dhe jep kontributet e saj dhe buxheti i Kosovës përbëhet për nga kjo. Andaj vjen që zotëriu, me respekt jashtëzakonshëm si person, por si funksion është i ndeshur se është sekretar i Komitetit Olimpik dhe njerit kryetar komisionin. Nuk mund të ushtroj një person, 2 funksione ku janë ndesh që vetë sekretar dhe kryetari i komitetit që flet atje për të mirat e sportit, kur komisioni e shqyrton, bordi aprovar. Ati një organ. Antarët e bordit ekzekutiv kanë qenë pjesë e komisionit, antarët e komitetit kanë qenë edhe sekretari, edhe antarët e bordit komision. Do thëtë, ka dhja me regulorat e brendshme të kokut, kjo ndoshta. Po, shifë na... Edhe me regulore, përcakton kush mund të jetë kryesuesi i komisionit? Jo, ashtu se cakton, veç që thëtë, po jo, le të përfundan tani. Unë them se për shembull nëse këtu i vjen sigurisht fjala ose e thonë e hershme ka dhja të akuzon, ka dhja të gjykon. Unë mendoj që një organ i cili e ka të hapur një konkurs apo një konkurim për një kategorizim, duhet të ndahen funksionet. Ky komision, sa për mendimin tim, besoj që është ka të drejtë në mënyrë ligjore, do të rregullori, është pjesë përbërëse e ligjit dhe Kushtetutës Kosovës, nuk ka të drejtë 2 funksionet të kry në një organ. Sepse... Po cili do të ishte prej antarëve të këtij komisioni, kryesuesi i komisionit, prapi ka 2 funksione. Ose është antari bordit dhe do të ishte kryetari komisionit, sepse të gjithë tjertë janë nga antarët bordit komitetit. Falenderit Artan që thjesht për më shtëfut me rasi. Komisioni duhet të caktuat ad hoc çdo vit nga personat profesionist të cilët mirën vesh edhe nga sporti, edhe nga drejtësia, do thëtë që të shifen edhe reguloret e shteteve për rreth, se kemë shtete edhe ne si të një të varfur. Mendoni që në komision ka interesat federatave që përfaqësohen nga individ? Po nuk dija që rindërdardha besoj që në një hanë. Unë mendoj nuk po dyshoj në një person ato, absolutisht, por po dyshoj që është regulorja, është pika kryesore e rrugës për zgjidhjen e kësaj çështje. Kjo regulore është bërë
është anullu, është bërë, vepran dhe baza kryesore për me ardhë deri te kjo që janë piket këtu është pikërisht kriteret për këtë që janë caktuar nga kjo rregullore nuk janë përputhje me interesin e sportistëve dhe vetë federatave dhe shtetit të Kosovës, sepse ne nuk jemi grabic, Federata Atletike asnjëherë nuk e shef që i merr për shembull 100.000, 50.000, 200.000 sa i takojnë, por është një çështje që spari duhet të vlerësohet sporti, andaj të arriturat në sporte. Sepse nëse për shembull një federat ka një përparim për momentin të shkel tisa federata që janë me renome, në jo vetëm në Kosovë, por janë edhe në botë që njihen federata të denja, të përhershme të komitetit. Ju mendoni që federatat që janë pjesë e formimit të lëvizjes olimpike, në këtë rast atletika si mbretëreshë e sporteve, ta kenë një prag të paprekshëm në start të jenë të favorizuara? Po, do të mbroj me siguri këtë çështje do ta konkome hapur edhe në federatat. Në mos gabon sportet olimpike kanë një farë privilegje në krahasim me sportet tjera. Deshta me të thënë se unë kam biseduar edhe me kryetarin e federatës botërore, do të atletikës me zotin Sebastian Koh, i cili me siguri këtë çështje do të shqyrtoj, sepse Federata Atletike nuk jem asnjë pikë kundër federatave tjera, por Federata Atletike është numër 1 në botë, do të në olimpizëm, andaj me shku në kategorinë B, C, në ta qenë ku dojnë, ne do të punojmë për me arritë rezultate, por si ministri, ku për mua është e çmuar shumë, aja që i danë mjetet, aja duhet të gjejë mënyrën dhe rrugën e formimit të komisioneve dhe përpilimit të rregullore, pikë pari rregullimin edhe cilat janë ato kriteret të cilët qojnë ma lartë apo ma poshtë. Do t'ju bëj disa pyetje, por fillimisht regjia le të ma jap materialin numër 8 të shohim se çfarë përmban të formularit që kanë plotësuar federatat. Ka qenë vetë iniciative federatave për të plotësuar formularit që është bukur voluminos që shini edhe në tash do ta shohim edhe në ekran. Kemi realizuar dhe do të ndalemi në disa prej pikave që kanë të bëjnë dhe mbase pikave që kanë përcaktuar, e kanë bërë ndarjen e federatave nga kategoria apo fatin e federatave për të kaluar në kategorinë A apo në kategori tjera. Është një rregullore formulari për aplikim i federatave, e shini, masoviteti është një prej pikave kyçe në cilat është bazuar kjo. Masoviteti për duke arritur nga federatat që i kanë 5 deri në 19 klube e deri te federatat me mbi 60 klube që marrin maksimumin e pikëve. Pastaj sportistët e sporteve individuale dhe kolektive me pyetjen sa sportist i numëron federata juaj. Mbi 600 sportistë të regjistruar dhe aktiv është numri maksimal i pikëve që merret në këtë pikë, duke filluar nga baza prej 50 sportistëve deri në mbi 600. Sa sportistë numëron federata juaj për sportet ekipore? Mbi 2000 sportistë, ndoshta këtu krijon shumë dilema sepse ka federata që kanë edhe 12.000, të gjitha kategorizohen njëjtë, filluar nga numri 2000 e tutje. Statusi që e ka sporti, e shohim fillimisht këtë që po e shihni edhe në ekran për të kaluar te statusi i sportit, kriteri sipas statusit, pra në kuptimin a është i njohur nga Komiteti Olimpik Ndërkombëtar sporti i së cilës është në programin olimpik, sporti i së cilës nuk është në programin olimpik, i njohur nga GAISF dhe apo është i njohur nga federata të tjera ndërkombëtare. Gjithë përfshirja, prezenca apo barazia gjinore, përqindja e femrave sportiste në sport në raport me numrin e përgjithshëm të sportistëve të cilët janë të regjistruar në federata, pastaj vendimarrja, sa këto femra kanë përgjegjësi në vendimarrje, sa janë të inkuadruara në poste kyçe si kryetare, sekretare apo edhe anëtare të bordit. Edhe kjo ka quar pesh raporti 70-30, 80-20 apo 90-10, sikurse edhe për federatat që e kanë patur 90% pjesëmarrjen e femrave, sportistët me aftësi të kufizuara, aftësi të veçanta që shkruhet këtu, raporti i numrit të përgjithshëm të sportistëve 90-10 apo 95% si pragu më i ulët. Populariteti i sportit është marrë në përgjithësi si kriter, pastaj tradita e sporteve, nisur nga federatat që janë formuar deri në vitin 1970 e deri te federatat që janë themeluar pas vitit 2001, edhe këto luajnë rol në kategorizimin e sportit. Aktivitetet vendore, kampionatet shtetërore nisur nga grupmosha të reja U14 deri në U21 e të seniorët, pastaj kemi edhe numrin e pjesëmarrjes në gara dhe aktivitetet tjera sportive vendore dhe ndërkombëtare në këtë aspekt.
Sigurisht, këtu judoja ka patur një fjalë kryesore, marrë parasysh edhe sukseset e jashtëzakonshme, të cilat i ka patur kohëve të fundit. Ngritja e kapaciteteve në cilin aspekt ka në bashkëpunim me solidaritetin olimpik, tash sa vite edhe Komiteti Olimpik kujdeset për organizimin e AMSC nishit e pastaj edhe dyshit ngritjen e kuadrove sportive, administratorëve sportiv, dhe për ta mbyllur këtu formularin, këtu është fundi me atë vërejtjen që shihni edhe në ekranet tuaja. Tash do të ndalemi zoti Sulejmani te ajo që tash në cilën prej këtyre pikave mendoni se u është bërë pa drejt, apo në cilën prej këtyre pikave mendoni se federata juaj e ka pikën më të fortë? Jo, ne vetëm kisha me ditë kush e ka bërë këtë formular. Nuk jeni knasur me formularin? Normalisht, për shembull rregulloria. Jo, unë do të thoya të përgjigjesha në shumë çështje që i kanë ngritur. Ne fillojmë me kush e ka bërë formularin. Po. Formulari është bërë prej Komitetit Olimpik të Kosovës me miratim të ministrisë. Po ashtu, rregulloria është hartu kriteret janë propozuar prej ministrisë, prej Komitetit Olimpik, fakt është formuar një komision i cili ka punu gjatë në përgatitjen e kritereve, ka kaluar në bord, e ka marrë miratimin e bordit, ka shku si propozim ministri. Ministri me një vendim të veçantë e ka formu komisionin prej ministrisë dhe prej Komitetit Olimpik Kosovës dhe është hartu përfundimisht rregulloria. Pas përfundimit secilës procedurë, rregulloria ka dalë në dëgjim publik, secilës prej federate ju ka dërgu, ju ka përcjell një herë prej ministrie, pastaj Komiteti Olimpik ka marrë veprim të veçantë, edhe ja u ka dërgu edhe një herë, ridërgu secilës federat. E kanë pas afatin e caktuar kohor që mi dhonë vërejtjet edhe sugjerimet e tyre për mi përmirësu. Në këtë afat? S'kanë dërgu, Federata Atletikës nuk ka dërgu vërejtje. Janë shumë një numër i vogël i federatave që kanë dërgu vërejtje saj përket rregullores. Disa prej atyre vërejtjeve janë marrë në konsiderat nga komisioni dhe janë fut në këtë rregullore dhe të kriteret. Një pjesë e tyre normal që janë marrë parasysh i ka vlerësu komisioni që nuk duhet më fut. Mirë, për çka është një fakt shumë i rëndësishëm. Halili tha që Komiteti Olimpik është OJC. Në këtë formë është organizu prej shtetit, në këtë formë janë organizu edhe Komitetet Olimpike edhe federatat edhe në shtetet tjera edhe në Kosovë. Po, Ministria ka vendos që Komiteti Olimpik si një trup që është trupa më e lartë në Kosovë sa i përket onës e sportit për organizatat jo qeveritare, ndërsa pjesa qeveritare është Ministria e Sportit, që të bëj kategorizimin e sporteve dhe këtë kategorizim të dërgoj ministrisë, në mënyrë që ministria të letohet për i kësaj barre dhe këtë ta kry, besoj që është e kry që 2 vite jashtëzakonisht mirë Komiteti Olimpik i Kosovës. Me marrë me krahasuar një numër të konsiderueshëm të shteteve, përveç që e bojnë kategorizimin Komitetit Olimpike, edhe buxhetin shteti ja u qetë Komitetet Olimpike, Komitetet Olimpike ja u shpërndajnë federatave. Punë që përta shumë e bënë Departamenti e Sporteve, tash? Për momentin, ende s'ka në Kosovë kjo pikë, sepse Komiteti Olimpik i ka vetëm 4 vite që është pranuar ndërkombëtarisht dhe ka nisë me funksionalizimin e vetë me pas shumë atë mirë, po edhe federatat ashtu të njëjtën jetë gjatësi, ose edhe ma pak e kanë sa i përket pranimit në federatat përkatëse ndërkombëtare. Është me rëndësi edhe fakti që e potencoj Halili sa i përket pozitas së sekretarit edhe si kryetari komisionit ose si antari komisionit. Unë nuk e kam pozit përhershme kryetari komisionit. Thjesht më ka besu si detyrë jashtë punës time që e kry, po ashtu edhe antarëve të komisionit. Mirë, po me rregullore përcaktohet që kategorizimin e bën Bordi Ekzekutiv i Komitetit Olimpik të Kosovës. Formohet komisioni bën rekomandimet, kalojnë bord, bordi i miraton, i dërgon ministri. Na këtë procedurë kemi respektu. Edhe mu nuk më ndalon rregulloria që unë më qenë kryetari komisionit, po ashtu as statuti i kokut. Edhe është vepru si mas kësaj rregullore edhe statutit kokut dhe unë mendoj që në këtë pikë gjithçka është legale, gjithçka është e qartë edhe nuk mundet më pas asnjë vërejtje. Përndryshe, federatat, nëse kanë pas ndonjë vërejtje sa i përket formularit, sa i përket kritereve, është dashur me kohë mi dhon vërejtjet, mënyrë që të kemi mundësi edhe na mirëqyrtu edhe mi përmirësu. Nuk pretendojmë që këto kritere janë më të mira në botë edhe janë të paprekshme, përkundrazi, konsiderojmë që janë shumë më të mira se vitin e kaluar, mirë po mendojmë që vitin e ardhshëm ka hapësinë për edhe disa përmirësime, që
gradualisht kjo të bëhet funksionale 100% edhe të mundë më funksionu ashtu siç duhet. Kur kemi bisedu shpesh herë me kryetarin e Komitetit Olimpik të Slovenisë, na ka thonë që 4 vitet e para kemi pas problem të jashtëzakonshëm sa i përket kategorizimit. Sepse edhe me rregullore kishim problem, edhe me federata nuk e pranojshin kategorizimin, mirë po pasi kanë kalu 4 vite, gjithçka është stabilizu, edhe sot pothuajse para se mi qu dokumentat për vlerësim, se cila federat e den sa pikë ka mi morë. Unë mendoj që edhe këtë vit, ta zom edhe Federata e Atletikës është si shembull i mirë këtë vit, krahasu me vitin e kaluar, është kampion, më thonë, sa i përket kompletimit mirë dokumentacioneve. E ka bo pa asnjë vërejtje të vetme, s'kemi pas asnjë vërejtje. Edhe jam i bindëm që këta e kanë ditë sakt në basoj rregullore sa pikë kanë mi morë. 6 pikë gjysmë mi mungojnë Atletikës për të kaluar në përcen më kështu. Kjo është progres, prej vitit kaluar ta kanë avancuar. Do të dalim prapë te Atletika. Edhe besoj që vitin e ardhshëm kanë me zonë edhe kategorinë e parë. Okej, do dalim për te Atletika për të ndalim fillimisht te boksi. Tham federata që ka patur lëvizjen më të madhe në aspektin e humbjes së pikëve ka qenë federata e boksit nga kategoria B, ku ishte e dyta, tash është e treta në kategorinë C. Fillimisht regjia nëse mund të na jap materialin numër 9 të shohim boksin një krahasim të pikëve që boksi kishte në vitin 2018 në kategorizimin e vitit të kaluar që për herë të parë u aplikua dhe dallimin që e ka me vitin e si vjen për ta nisur atë bisedën me presidentin e Federatës së Boksit Ramadan Selimi. Atëherë kemi ja ku është për kategorinë B. Ishte konkurrent madje edhe në pozitën e parë. Boksi kishte 51 presje 5 pikë vitin e kaluar, si vjet i ka në kategorinë C 46 presje 42. Humbje e madhe për boksin, ndoshta i handikepuar boksi që nuk keni mundur në formular ta shkruani ndonjë medalje. Jo për fajin tuaj, sepse donjetës ju muhua drejta për pjesëmarrjen në Indi. Faleminderit Arton për ftesën. Më të vërtetë Federata e Boksit me këtë rregulloren këtë vit ka psu humbje. Mirë, po nuk do thotë që kjo humbje është që Federata e Boksit nuk ka pasur suksese më të dobta se vitet e kaluar, mirë, po sa i përket sukseseve ka qenë po e njëjta. Unë mendoj që komisioni për kategorizimin e sportit ka bë punën e vet dhe unë gjithashtu nuk kam asnjë me dyshje që këta kanë bën një gabim të qëllimshëm, po unë konsideroj që ne jemi dëmtuar në bazë të rregullores. Rregulloria për kategorizimin e sportit për Federatën e Boksit është jo adekuate, ku them kështu, nuk është e mirë për Federatën e Boksit, sepse kur e dim se ne Federata e Boksit dhe boksi i ka specifikat e veta në krahasim me federatat tjera. Them kështu që sepse të kategorizohet Federata e Boksit në kategorinë C, sigur se disa federata tjera, si që është bodybuildingi, bowlingu e tjera, këtu nuk muj me pajtu edhe zbesoj as qytetari me thjesht i Kosovës që njojnë këtë sport nuk e beson një gjatë e tillë. 14 federata janë në kategorinë C, thamë të merret kategoria më populluar, nëse mund të themi kështu, është kategoria C. Pozita e tretë për boksin, cilat janë pikat e forta të boksit? Apo specifikat që mendoni se ju dallojnë me të tjerët? Unë mendoj që komisioni ka bën gabime teknike, jo të qëllimshme, por gabime teknike ku unë, sipas vlerësimit tim që sot e kom marrë dhe e kem shqyrë pik për pik, ne jemi të dëmtuar se paku me 12 pik. 12 pik? 12 pik. Atëherë unë konsideroj që ne jemi edhe herë më mirë se vitin e kaluar, kur dihet rezultatet faktikisht si vjetin edhe më të mirë dhe Federata e Boksit është edhe herë më mirë se sa në vitin e kaluar, sa i përket organizimit, sa i përket nivelit edhe suksesit të bokserëve tonë. Ku jemi dëmtuar? Mund të them që jemi dëmtuar te kriteri 12, neni 7.3, kur në këtë rregullore, mund të them, nëse më lejohet veç pak të lexojmë,
të gjitha klubet në kodër të një federate që numërojnë mbi 600 sportist të regjistruar, sporti vlerësohet me 12 pikë. Në Federatën e Boksit të Kosovës janë të regjistruar 712 sportistë bokser, prej tyre janë 691 mashkuj dhe 21 femra. Në më thonë? Sa mashkuj ishin? 691. Dhe 21 femra? 21 femra. Të gjithë emrat e sportistëve i kam këtu. Dhe mendon, a keni dorëzuar edhe këta si dokument shtesë? Po këtu ne këtë formularin thuhet sportist aktiv. Domthonë, formulari është kundërshtim me rregullorën. Unë mendoj që ashtu, tash shasi këtë më mirë sepse ka qenë edhe kryetari i komisionit dhe më të na serën. Mirë, po se për këtë që them mbi 600 sportistë të regjistruar, sporti vlerësohet 12 pikë, ne kemi 712 për i tyne, siç e thash, 691 mashkuj dhe 21 femra. Dhe në këtë pikë mendoni se ne mendojmë se u janë hequr? Ju janë hequr pikut. Pastaj, a keni marrë mbrapsht të jo vlerësimin e? Jo, po tash unë mendoj që këtu jemi dëmtu dhe shasi është ai i cili mund të na jap serin. Nëse më lejohet, e para sa i përket rregullores që është kundërshtim formulari me rregulloren apo jo. Si në rregullore, po ashtu edhe në formular shkruan në njëjta gjë. Më thënë kërkohet që sportistët të jenë regjistruar në klube, po ashtu edhe të jenë aktiv. Që ku thot në rregullore pika 2 në jenit 7. Sporti përkat vlerësohet me 12 pikë të mëndshme varësisht nga numri i klubeve të regjistruara dhe që janë aktive në federatën përkatëse si në vend. Fakt kjo ka të sportet, kërkoj falje, sporti përkatës vlerësohet me 12 pikë të mëndshme varësisht nga numri i sportistëve të regjistruar në klube dhe të cilët janë aktive si në vend. Pika 3 në jenit 7. Po ashtu shkruan e njëjta gjë edhe në formular. Tash çka ka ndodhur te Federata e Boksit. Federata e Boksit është e vërtetë që i ka mbi 600 e sa sportistë të regjistruar. Mirë, po ai regjistër është prej pas lufte e tutje në Federatën e Boksit. Ndërsa sportist aktiv që i ka Federata e Boksit ka ardhur lista tjetër që është prej 184 sportistëve që morrin pjesë në përgara. Po ashtu është edhe një listë që janë regjistruar në vitin 2018, bokser 3, 111 ose 13 nëse s'gaboj, dhe në total janë 247 po më duket prej Federatës Boksit sportist aktiv. Domethënë edhe lista prej sportistëve 3 ju ka marrë parasysh. Mirë, po nuk ju ka marrë parasysh lista prej 600 e sa sportistëve që janë të regjistruar prej pas lufte tutje. Po vetëm sportistët që janë aktiv. Kjo është deklarimi i vetë Federatës Boksit që ka po. Dhe konsideroj që vlerësimin këtë pikë është bo jashtëzakonisht real. Bas dokumentave që janë prezentuar juve. Keni kërkuar ridërgim të materialeve më të freska? Pas e keni parë që ajo ishte periudhës pas luftes? Ta fillimisht na kanë pru vetëm listën prej 600 e sa sportistëve, s'po më kujtohet numri total, ose 700, dhe pasi ju kemi kërku listën për sportistëve aktiv, këta na i kanë pru edhe 2 lista tjera. Lista e parë ka qenë për 148 sportistave, që kanë konsideru këta që janë aktiv, edhe që kanë morë pjesë nga gara, dhe lista për 113 sportistave që është registru në vitin 2018. Domethënë këta kanë qenë sportistë 3 për herë të parë që kanë hy në Federatën e Boksit. E përmendëm rastin e Donjetës, a keni menduar këtë gjë? Në qëfar kuptimi? Jo, pa meritën e Federatës e Boksit ju mua drejta atje. Madje fitoj edhe të drejtën tash në lojrat olimpike europiane në Minsk. Ajo është e vërtetë edhe ne e bashkëndijmë atë problem që e ka posë sepse një medalje eventuale nga kampionati. Komiteti Olimpik ka qenë gjithmonë me Donjetën, me Federatën e Boksit është munduar çfarë do kohe që të jap kontributin që Donjeta të shkoj në Indi, mirë po fatkeqësisht ka ndodhur ajo që ka ndodhur dhe ka qenë e pamundur e kundërt asaj. Mirë po, ne nuk mundem me konsideru rezultat nëse nuk është fituar rezultat. Komisioni në këtë rast ka përgjegjësi, përveç përgjegjësisë që e ka para Komitetit Olimpik, para federatave, ka përgjegjësi edhe penale në rast që vlerëson diçka që nuk duhet mu vlerësu. Dhe nëse na e vlerësojmë ta zonë s'ka morë pjesë Donjeta, e vlerësojmë rezultat, është e pamundshme. Jo si rezultat, thjesht konsiderat për atë që ka ndodhur, sepse s'ka kur gjën rregullore që mund me arsyetu. As me dëshirën e kokut, as me dëshirën e Federatës së Boksit. Po është diçka që është e parritshme me vlerësu si komision.
Okej. Tash do të kemi një lidhje të drejt për drejt. Regjia, të lutem më njoftoni nëse e kemi të gatshme lidhjen e drejt për drejt për të kaluar te një sport tjetër. E thamë edhe më herët se Federata e Karates është federata që pati lëvizjen më të mirë në këtë kategorizim për vitin 2019. Atje do të jemi me presidentin e Federatës së Karates, zotin Ismet Krasniqi, dhe sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Karates, Nazmi Gashi. Jemi direkt nga Selia e Federatës së Karates për të parë se si ata vlerësojnë Federata Karates vetëm 0 presje 2 pikë më pak se sa lideri i këtij kategorizimi Federata e Judos. Ismet dhe Nazi, nëse po më dëgjoni, ja shohim tash pamjen e kemi. Përshëndetje Atan, apo më dëgjoni? Si e vlerësoni ju kategorizimin e vitit 2019 në këtë vit, kur federata juaj arriti që të bëhet federata e dytë, duke përparuar për një pozitë, por e pati progresin më të madh me mbi 15 pikë në krahasim me një vit më herët? Po, padyshim, Artan, më së pari ndjene si përshëndes juve dhe gjithë musafirët në studion e RTK-s, dhe një herë të përgëzoj komisionin që ka bërë një punë shumë të mirë, por normal ka hapësirë mjaft për përmirësim. U tha edhe më herët në studion, në gjova musafirët në studio që diskutuan rreth kategorizimit. Ndoshta duhet të bëhet një analizë më e thellë. Unë vërtet jam çudit më së pari në aspektin pse komisioni i cili ka qenë përgjegjës për kategorizimin e sporteve, federatave, nuk ka biseduar me federatën, sepse asnjë federatë nuk është e njëjtë. Secila federatë besoj që ka kriteret e veta dhe duhet të studion pak më veçantë. E atëherë me siguri do ta kuptojnë vërtetën, sepse antarët e komisionit të cilët kanë qenë në përzgjedhjen e federatave për kategorizimin e tyre, kanë qenë të sportet të tjera, jo të karates, ndoshta jo të boksit apo tjera sporte të ndryshme, dhe unë mendoj që duhet të bëhet një analizë më e thellë. Nuk është që është punu mjaft, edhe më thënë drejtën, puna më e madhe që bëhet drejt tash në sportin e Kosovës është kategorizimi. Ky i stimulon gjitha federatat që punojnë edhe më shumë, siç ka ndodhur me karaten e përmendur edhe ti. Ne kemi rregulluar përpara, por kjo rregullore ka mangësi që duhet të përmirësohen. Edhe besoj që padyshim duhet të përmirësohen së bashku, nëse ne punojmë në grup, të shqyrtojmë problemet të cila federat vetat dhe mandej të bëhet një analizë për gjitha federatat se ku duhet të klasifikohen me rregullore. Unë vërtet i thonë të drejtën, kemi pritë si federat që jemi të parët, sepse kemi pas aktivitete, kemi pas angazhime, kemi pas suksese të mirë pastërshme si federat. Mund të them që Federata e Karates Kosovës tashmë është një industri mas futbollit. Kemi shumë antarë, kemi shumë sportistë, shumë garues, dhe qëllimi im si kryetar dhe gjithë bordit të Federatës Karates Kosovës është që sa më shumë të bëjmë masivitetin e sportit, karates për dhe sportet tjera, sepse gjithë ne e dim për fat keq që në Kosovë, duke marrë përqindjen e sportistave në përgjithësi, numri është mjaft i vogël. Mos shkojmë hiç më larg se Kroacia apo vendet e rajonit, që përqindja në sport rinis së shtetet e tyre është shumë më e madhe në Kosovë, ndoshta Kosovë mund të qenë deri 4%, që është një numër shumë i vogël, dhe qëllimi im edhe i Federatës Karates Kosovës dhe gjithë bordit është që të masivizojmë sa më shumë sportin. Kurse tek masivizimi, besoj që është një mangësi aty, sepse është shumë lehtë ndoshta edhe ne si federat në të ardhmen të shpenzojmë këtë të mjetet të cilat i marrin nga ministria dhe falenderojmë njëkohësisht, dhe ti angazhojmë, ti shpenzojmë ato parë vetëm disa garues. Normal që sukseset do të jenë shumë më të mira dhe më të mëdha të individët, por qëllimi jonë është që të jetë sa më masiv në përket Kosovën. Edhe këtë kemi arrit, edhe kështu jemi duke vepruar dhe kështu do vazhdojmë në të ardhmen. Dhe sekretarin e përgjithshëm të Federatës së Karates, Nazmi Gashin. Nazi sigurisht është më në njohërin lidhur me atë çfarë ka dërguar Federata, sepse sekretarët e përgjithshëm ndoshta kanë patur më tepër përgjegjësi për numrin e raporteve të cilat i kanë dërguar, dokumentet shtesë që i kanë bashkangjitur në mënyrë që secila prej federatave me merit të klasifikohet, të kategorizohet siç duhet. Nazi, nëse mund të ta kemi tash.
përshëndetje dhe për punën e madhe që ka bërë komisioni për kategorinë sportive. Për paradisës kemi një rregullore e cila tani është e kryer dhe nuk mund të bëjmë asgjë tjetër vetëm që të japim sugjerimet tona. Federata e Karatës Kosovës, sikur që tha dhe kujtohet, konsiderohet që është jetë e para bazuar në këto kritere të cilat i disponojmë ne. Se ne kemi ekipe në bazë të listës tonë, ne kemi 24 ekipe, e pa ajo që na ka kërkuar pastaj nga komisioni ka qenë që është në kundërshtim me këtë që shkruhet në rregullore, ka qenë ekipet të cilat dërgojnë sportistë në bazë. Dhe ne nuk i kemi pas 24, i kemi pas 21 ekipe të cilat kanë deleguar sportistë në bazë. Pastaj jemi handikepuar tek kriteret e trajnimeve, sepse nuk është në rregull, as nuk është të vlerësohet një federat që shpenzon të ngritja kapacitetit 30.000 euro, të vlerësohet me një pikë ose me gjustike, ose të thuhet që me një trajnim, i cili është mbajtur në Prishtinë, e ku kapitull veçantë është pika antidopingu, të thuhet që ju keni marrë një trajnim veçantë për antidoping. Ne kemi pas trukat e njerëzve të parë të botës në atë trajnim. Pastaj kemi humbje të mëdha në numrin e sportistëve. Kur them humbje, për shkak se rregullora na kufizon me 600 sportistë. Federata e Karatës Kosovës, komisionit i ka dërguar 1024 garus, jo sportistë. Sepse për nani edhe kujtari e Federatës së boksit që ka një kundërshtim mes të formularit dhe mes të rregullores, e cila përcakton sportistë në rregullorin, ndërsa në pjesën e formularit duhet të cilën raporte ose dëshmi tjera për numrin e sportistëve të regjistruar që janë aktiv. E tek edhe me ka gratë në apat që kanë marrë pjesë në gara gjatë vitit para ka. Do të thotë të i vjen që jo t'jenë sportistë, po t'jenë garus aktiv. E ne jemi handikepuar këtë pikë për shkak se ne kufizohem me 600 sportistë, a realisht në për klubet e Kosovës, në për gjitha klubet, kushtojnë më shumë se 4.000 sportistë, nësa aktiv janë 1.24 garus. Është handikep i madh, për shkak se edhe ne humbim edhe një kriter tjetër këtu. Sportet e tipore të cilat kanë deri në 2.000 sportistë, marrin 22 pikë, që çdo tjetër kundër tani ne. Është më zor të josh sportistë në sporte individuale se sa në ekipore. Ne dimë që në të pikë handikepohet edhe futbolli, i cili bazë statistika ka diku 12.000 sportistë. Dhe kjo nuk është as pak konkurente me ne në sporte individuale, por në sporte kolektive ne i zdash me këtë kriter në nuk konkurojnë edhe të sportet kolektive. Pse na mos t'i kem mbi 2.000 sportistë të regjistruar dhe t'i marrin edhe na 22 pikë. Po ne i sankcionuar 12 pikë në bazë sporteve individuale që jemi handikepuar shumë. I zdash t'jetë e kundër. Pastaj tek klube. Si mund të vlerësohet një sport ekipor me një sport individual në raport të klube. Kjo është rregulloria shumë na privon sportin individual për këtyre kolektive. Unë mendoj që për rregullorin tjetër duhet të hapet një debat i gjerë dhe duhet një analizë dhe detajshme se për shembull, një federat shpenzon me statistikë 30.000 euro në vit për trajnimet ose për licencimet e trajnerëve, reserve, zyrtarëve, dhe një federat tjetër shpenzon 15 euro një lloj që mas, e tjerë dhe reper edhe qëtë mjetën dhe pajisët mjetë, me mjekat fikë si sa federata që shpenzojnë 30.000 euro. I zdash jetë një koeficient i veçantë, i cili përcakton shpenzimin dhe ky shpenzim tjetë në interes të ngritje me kapacitetin
në sportet individuale, ato ekipore që të rritet cilësia. Për shembull, cila është dobia pastaj e një federate që do të ndërpresja këtu sepse e thatë që keni një numër të madh të vrejtjeve. U tha edhe më herët para çdo procesi të kategorizimit, sidomos në vitin e parë, ka patur një hapësirë dhe materialet u janë dërguar gjitha federatave me vrejtjet eventuale dhe për të rishqyrtuar këtë rregullore. E keni dërguar ndonjë vrejtje ju si Federatë e Karates për këtë rregullore të kategorizimit? Unë kam qenë direkt vazhdimisht në lidhje dhe pasi që me antarët e Komitetit Olimpik, unë jam dhe në trajnim të vazhdueshëm, ndoshta po kemi problem me lidhje. Dhe gjitha këto pika ne kemi diskutuar dhe me takimet tona që kom pas edhe me sekretarin e përgjithshëm të Komitetit Olimpik, edhe me kryetarin, presidentin e Komitetit Olimpik, edhe me të gjithë antarët tjerë të cilët janë pjesë të këtyre komisioneve, dhe ne mendojmë që ne na është një hak tek trajnime, tek klubet dhe tek sportistët. Ne është tek vetë bëjmë të qenë rregullore që ne procedojmë përpara, dhe një sporti numër 1 për shkak të punës madhe që kemi bërë, jo për shkak të asaj që dikush ka konsideruar ndryshe. Unë kam përpara një raport i cili që Federata e Karates e Kosovës për vitin e kaluar ka pas jashtë Kosovë, do të thotë kur thon jashtë Kosovë janë viza Schengen e anel 427 garues. Që vjen po t'i pajisësh vetëm nga një vizë, gjysma e buxhetit që na marrin nga qeveria e Republikës Kosovës do të shkonte për viza. Dhe sa kam këtu një kalendar para vetes, kalendar për vitin që po hinte, i cili aktivitetet të Federatës Karates në nivel ndërkombëtar paraqet jetë 35, ndërsa në nivel kombëtar 32 aktivitete kombëtare. Dhe po të shpërndahen të gjitha mjetet që ne i marrim prej ministrisë me këto, atëherë vetë që ne duhet pjesën më të madhe të sportistëve kalon në për klube dhe mos të qojmë aty kur po vendin, të thotë pjesën kompetitive. Nazi, do të besoj që tash do të keni një përgjigje edhe nga sekretari i përgjithshëm i Komitetit Olimpik. Në të njëjtën kohë sonte kemi ftuar më te si kryetari i komisionit që ka udhëhequr me kategorizimin. 30.000 euro thot Federata e Karates i kanë shpenzuar për ngritjen e kapaciteteve kuadrove, trajnerëve, gjyqtarëve dhe të tjerë. Është tjepër e mirë edhe ju kisha sugjeru edhe federatave tjera që shpenzojnë. 427 garues kanë marrë viza për garuar jashtë që nëse marrim një vizë 60 euro i bie 26.820 euro janë shpenzuar për viza. Nëse më lejuat, është tjepër e mirë në qoftë se Federata Karates është duke shpenzu kaq shumë sa i përket ngritjes kapacitetit. Ju kisha sugjeru edhe gjitha federatave tjera. E kanë patur materialin, e keni patur? Po, patjetër. Më shpenzu mjetë pak më shumë se çka janë të shpenzu sa i përket ngritjes kapaciteteve se i kontribuojnë zhvillimit federatës në secilin sektor të përfshijë edhe klubet dhe drejtë sportistët. Kjo, sa i përket numrit që kanë shku shumë garues, nuk është e imja me vlerësu. Mirë, po shumë herë kam pas në diskutim me sekretarin e Federatës Karates. Ndoshta këta duhet edhe me rishiku këtë politikë tyre dhe mos më quh shumë garues më marr pjesë në qoftë se nuk janë të sigurt që munden më rri edhe deri te rezultatet. Mirë, po kjo prapë them, kjo nuk është punë imja. Thjesht unë e kom negociuar më shumë mitësisht, është politike federatës. Ka targuar më shumë masovitetin se sa cilësinë. Definitivt. Tash, për rritjen. Nazi sekretari i Federatës Karates po thotë që janë dëmtuar sa i përket numrit sportistëve. Edhe diçka sa e dëgjova se nuk është dëgjuar shumë mirë prej studios. Nuk e di. Sa e kuptova unë, që shpesha për gjitha federatat sportin e tyre po e konsiderojnë që është specifik, që është shumë e vërtet. Kisha përshtypjen që me lëvizjen që ka patur karateja. Kjo nuk do të thotë që pse janë secili prej sporteve specifike duhet mu parapon rregullore secila specifike secilit sport. Sepse ashtu s'kishim bë më kategorizim, po secili s'kishim thonë ti e këtu, mbë specifika. Në rregullore unë kam pa për disa sporte. Për gjitha sportet. Po, për disa sporte që nuk mund ta organizojnë aktivitetin e tyre në Kosovë, është handicap. Në të ardhmen curlingu, ku do të ushtroj curlingu?
Karlingu duhet mu kriju kushte. Nëse s'krijohen kushte, s'ka mundësi më pas aktivitet. Nuk i njëhet nëse shkon në Hungari e organizon kampionatin vendor? Mundet mjë nëmëru. Ose golfin e të armën në Gjermani? Mirë, po qëllimi është qysh me pru këtu edhe me zhvillu këtu aktivitet, po më ndërtu ambiente. Qka është me rëndësi të numëri sportistëve? Federata karatese ka morë maksimumin e poenave. 12 poena është e parapom të federatat individuale me morë me numër të sportistëve. Tash nuk mund të më thonë pse i ka 1200 sportistë federata karates që duhet më morë ma shumë poena të kjo pikë. Sepse ashtu i kishra që federata judës është tjepër e dëmtume. Se aje i ka 40 medalja a 50, në mos gaboj me shifra, veç vitin 2018, a vlerësuat veç për një rezultat. Sa poena duhet mi morë judoja? 200, 300 poena duhet mi morë në bazë të ati rezultatit? Po nuk banë. Sepse ashtu bëhet diferencë që shkakton probleme me rregullore. A duhet paraqitet edhe një shkallë? Edhe Federata e Judës e merr veç një rezultat. 26 poena i merr me medaljen e artë olimpike dhe përfundoi. Sa i përket Federatës Karates, mendoj që e ka pas ngritjen më të lartë. Nashta krejt vretjet më të mëdhaja për gjitha federatave kemi pse Federata Karates ka morë kaq shumë poena. Po këta fal rezultatit para 3 viteve që e ka morë Herolin Nishevci me 20, po vlerësuar 22 pikë më tepër, kanë mri këtu ku janë. Për ndryshe, 2 vitet e fundit, Federata Karates nuk ka pas shumë suksese të mëdhaja që me rangu në këtë kategori ku e kanë rangu. Po me ndryshimin e rregullores është para po që vlefshmëria e një medalje, qoftë kampionat botëror, qoftë lojra olimpike, në fakt këtë rast e kampionati botëror është 3 vjet, edhe e ka përfshi ky kriter, edhe ju ka llogaritë edhe rezultati për 22 pikëve Federatës Karates. Për ndryshe, kisha dal edhe te Federata e Boksit, sikur rregulloria ishte e njëjtë si e vitit kalum, ku kategoria B ka qenë prej 45 pikëve deri në 60 pikë, atëherë Federata e Boksit do të ishte në kategorinë B. Mirë, po rregulloria është ndryshu, është rrit pragu i kategorisë B, po ashtu edhe i kategorive tjera. Është rrit standardi, edhe kjo e kalon tash Federatën e Boksit në kategorinë C. Për ndryshe, me atë kriter që ka qenë vitin e kaluar, kjo prag do të ishte në kategorinë B. Do të ndalemi te Federata e Boksit, Mehmet Bugujevci është duke na pritur në lidhje të drejtë për drejtë. Ka çfarë të thotë, sigurisht nuk është lajm i mirë për komunitetin e boksit, se thash edhe më herët, rangimi apo rënja e një federate nga një kategori e caktuar në kategorinë tjetër do të lë pasoja ndoshta jo vetëm në 12 muajt e ardhshëm, por këto pasoja mund të barten te federata tjera. Por çfarë është më rëndësi, tash federatat të cilat sigurisht janë të ranguara në nivelet më të ulta, do të bëjnë një punë më të madhe për të shfrytzuar edhe donacionet, ndoshta për të mos llogaritur vetëm në krah të djathtë në Ministrinë për Kulturë e Sport, që financimi kvot varet nga MKRS-ja. I vetmi shpëtim për federatat që janë në pjesën e poshtme të rangimit në këto. Nëse kemi lidhjen e drejtë për drejtë nga shtëpia e sporteve me Mehmet Bugujevcin. Zoti Bugujevci sigurisht do të flasë, ka çfarë të flasë lidhur me kategorizimin e Federatës së Boksit, është sekretari i përgjithshëm i Federatës së Boksit, në të njëjtën kohë federatë që boksin, nëse varemi nga ajo thënia se i kemi 3-4 federata në cilat i kemi shpresat ndoshta 3 për të mos e egzageruar për lojrat olimpike, boksi ka qenë mesin e tyre, karateja dhe judoja, padyshim me fatin e mirë që karateja po debuton me 3 kategori në Tokyo 2020. Presim derisa të jetë e gatshme lidhja me boksin. Zoti Selimi, deshet të shtoni diçka derisa ta kemi të gati lidhjen. Se ku ne jemi dëmtuar edhe në një pikë, ku është aktivitetet vendore, kriteri 20, në një pikë është të neni 12.2. Nuk kemi vlerësu me asë një pikë. Aktivitetet vendore? Po, aktivitetet. Ku thuhet piket janë të vleshme vetëm nëse dëshmohet nga federata përkatëse se në secilin kampionat shtetëror kanë marrë pjesë minimumi 5 klube dhe 30 sportistë. Në kampionatin e fundit, sipas statistikave që kam, në këtë kampionat kanë marrë pjesë 37 bokser, që në këtë pikë jemi dëmtuar. Dhe unë mendoj që në
pjesën e ankesave që së shpejti do t'ja paraqisim edhe Komisionit për ankesa këtë vërtet. Dhe më thonë, automatikisht unë konsideroj që ne si federat, vetëm me këto 4 pikë, edhe 8 pikë tjera, ne do t'jemi më lartë se sa vitin e kalum. Unë mendoj që këtu nuk ka, si shka në thotë komisioni, s'ka kur fara arsye, sepse jo nuk ka, që i kemi dëshmit. Dhe më thonë, i kemi emrat me emën e mbi emën. Këta e kanë marrë që... Kjo mund të vërtetohet edhe nga protokolli i meqeve? Po pra, që i kam krejt protokollet e meqeve dhe të gjitha këta, asë një bokser këtu nuk është që ka boksu 2 herë. Faktikisht 2 herë, po ata nuk e registru. Të gjithë ta bokser, me emën e mbi emën janë 37. Dhe nuk është marrë parasysh këto 4 pikë. E dyta veç doshta të thëmë, ne nëse nuk vlerësojmë në kategorinë B, faktikisht, ne si federat e boksit, ndihemi shumë të dëmtuar, sepse dihet tash buxheti se sa do të jetë për federatën e boksit dhe unë mendoj që nga ministri, kryetari i Komitetit Olimpik edhe të secilin emision krenohet me 3 sporte, siç e përmend edhe ju, boksi, karate, judo. Dhe tash të futet boksin në këtë kategori, unë kur e kanë paraqitur këtë raport edhe komisioni kom qenë kondër, vetëm arsye sepse nuk e kom pa të arsyeshme që jo se kom pa të arsyeshme, po e kom di se diçka ka ndonjë. Tash e kemi lidhjen me zotin Bugojevci, pastaj është se sigurisht do të ketë edhe pyetje nga zoti Bugojevci për të përgjigjur të dyjave bashk. Zoti Bugojevci, nëse jeni duke më dëgjuar, përshëndetje edhe për ju. Kategorizimi i fundit e vuri Federatën e Boksit, siç dëgjuam, në kategorinë C, alarm për boksin apo sinjal për këndellje? Përshëndetje, pikëspari, është punë e madhe dhe punë e mirë, kategorizimi i sporteve, po ka gabime, edhe ato gabime që do të përmirësohen, ne si federat jemi të penalizuar se për disa vende, besoj se e bëjmë ankesër dhe në bazë të ankesës jam i bindur që do të rregullohet ajo punë. Është e mirë që o kategorizimi, po do është me konë mu boj kategorizim për ekspertve, për njerëzve të sporteve, secili sport, pasi që secili sport e ka karakteristike dhe specifikat e veta, edhe besoj që vitin tjetër mos të bojnë ju vetë Komiteti Olimpik vetë për vlerëson, vetë për bërk edhe vetë për vlerëson, nuk o në regull punën e vete edhe me vlerësue. Po mendoj këtë pa të ka pak interesa personale edhe ka të do me ditje jone e do sene, mos t'i flasim ato punë, se po thëmë se duhet që tullet edhe ai komision, edhe të këqyren reguloret, edhe të këqyren qëfar në kanë ardhur këto flet për vi bush, formularet, po thoi diçka tjetër, reguloret po thoi diçka tjetër. Une po ju garantoj se Federata e Boksit e Kosovës si ka bi 600 bokser aktiv. Po nuk mund gjithë me marë, boks është sport specifik, në boks nuk mund një kampionat, mu mbajt duhet me javë se mrena 24 orëve nuk ka drejt sportiste me marë pjesë në gara, për shembull si judo apo karate, këto mundet mrena 2 dite, 3 dite mujnë mu kry garat, të na nuk ka gara kampionate para 2 javë dite, 15-20 ditë zotin kampionatet evropiane botërore. Edhe për jo 20 gjithë shperzime, jo hargjime, nuk janë njëjta si për 2 ditë, si për 20 ditë. Ato mjetët cilat përna i ndonë, ne jemi mirënjohës dhe falimenderues për mjetët cilat përna i ndonë shteti. Ato mjetët edhe ne po investojmë në sportist. Na jemi, boksi është sport specifik, boksi është sporti ma i vështiri dhe ma i roni. E në shumë sporte, prit edhe ju japin për stërvitje, i pagujnë stërvitjet në boks, na jemi përgjithsi mbledhim thmin pak ma problematik, vim të na, thmin pak ma njerëz dhe ma të varfur,
të rodhjën ata që t'i vjen prindin me ushtru boks. Ose vinë shumë po ushtrojnë, po merren me boksin, njerëz që kanë mbi pesh edhe për shëndetin. Bugojeci, faleminderit shumë për këtë lidhje. Besoj zoti Bugojeci i tha ato çfarë kishte nga cilësia e sekretarit të përgjithshëm të Federatës së Boksit, dikur ishte sekretari i Komitetit Olimpik. Patet një merret një pyetje edhe nga zoti Selimi. Vretje edhe për komisionin po aty? Po. Kërkon më tepër përfaqësues ndoshta prej secilit sport të jenë pranishëm në komision. Shiko. Gjitha federatat që sonte jemi të biseduar. 29 federata, 29 antarë komisionit. S'është mundshme më ndodh. Mirë po, gjitha pesha që janë të volë veç për federatat e tyre dhe po thojnë që është specifik, gjitha thanë njën specifik. Edhe jo veç këtë, po edhe kurionorët e komisionit. A ka diskrepancë mes rregullores dhe formularit? Nuk ka diskrepancë. Nuk ka diskrepancë. Nëse ka diskrepancë në një pikë vetme, atëherë nuk vlen formulari, po vlen rregulloria. Kështu që kjo punë juridikisht është krejt e rregulluar. Vjen keq për asoj që tha me mjeti që antarët e komisionit kanë përfaqësuar interesa. Asnjëherë të vetme. Përkundrazi, interesin e vetëm e kanë pas interesin e sportit edhe është bo vlerësimi në maksimum. Më pa qenë ashtu, ne si komision kishim thonë Ramadan Selimi është antar i bordit Komitetit Olimpik edhe po e vlerësojmë. 3 antar të bordit Komitetit Olimpik janë që federatat e tyre kanë pasë ramje në kategorizim. Si kur t'i këshim po interesat, ne i këshim favorizu antarë që i kemi mërë në mesin e tëne është edhe avninua nga federata e... Avninua është agranmolat, në më thonë 3 federata janë që kanë pasë ramje, kjo të regon mas miri që vlerësimi është bon maksimum. Mirë po. Nga zotin Nua është edhe një pyetje, pastaj veç t'i dho përgjigje kryetarit Federatës Boksit sa i përket kampionatit shtetëror. Neve në dokumentacion na ka ardhur 24 sportista të kategoria të kampionatit shtetëror i seniorëve. Edhe këto na kanë pru 2 herë masi kemi bisedu me latën edhe ka ardhur aty. Asnjëri prej kampionateve shtetërore nuk i ka plotësuar kriterin e rregullores 30. Zoti Selimi tha 37. Po, tash çka është me rëndësi? Për mendimin tim, verifikuar për mendimin tim, Federata e Boksit, po edhe të gjitha federata tjera duhet me marrë këtë kategorizim si një lloj alarmi. Jo negativ. Do shiftoft? Jo me i kthy syt ka komisioni edhe me akuzu komisionin, po munal me bo vlerësimin, me pas pun ditore rregulloren, edhe me pas këta që ka munden më ndryshu, që ka munden më përmirësu, sa i përket kësaj rregullore edhe më hec përpara. Ta zonë me mjeti e thot, është sport specifik, edhe një bokser nuk mundet mrena dite mi bo 2 mjeqe. Është shumë e vërtet. Mirë, po le të zgjatin kampionatin, është vendim i federatës, ta duhet më ullë me marë. Vendim, edhe më thonë, prej sodit, nuk ka më kon kampionati mon një dit, pa mëvarësisht shpenzimit. Le të bëhet 5 dit kampionati, mirë, po le të përfshihet numri i sportistëve në kampionat. Ose, thot që një sportist duhet mi pas 5 meqe para si të hinë kampionat shtetëror. Le të organizon turnie, si i organizon mbi 12 turnie mrena vitit, le të i bën sportistët që morrin pjesë në 5 gara në ato turnie në mënyrë që me zonë kampionatin shtetëror edhe më marrë pjesë në kampionat shtetëror edhe me plotësu kriterin. 2 medalet e kampionatit evropian janë vlerësuar në Albena? Jo, absolut nuk munden më vlerësu. Janë për shkollar. A rezultatet rregulloria janë vetëm për senior. Për senior. Më thënë është e pamundshme, nuk mundë më dalë për rregullores. Rregulloria s'bëhet për një federat. Rregulloria është e bëme për gjitha federatat. Kriteret janë për gjithë njëjta. Le janë veç një të shkurtë, lutem. Ju e dini që i vetëm janë edhe 4 abstenime kanë qenë kundër kësaj kategorizimi. Një prej arsyeve ka qenë që kom votu kundër në Komitetin Olimpik, kom thonë të qiten listat e hapura për se cilën federat të bëhet një tabel dhe të vlerësohen se cila federat se ku është ndeshkimi. Të jetë transparente për se cilën federat. Zotë Sulimani, më ndoni që listat e hapura do të hishtë në dilema? Dhe me atu, kur është lista e hapur, atëherë se cila federat mund të gjanë vetin. Kështu, kjo nuk mu ka leju edhe pikrisht nga sekretari, është thënë që kjo nuk do të bëhet. Arsyet nuk e dinë dhe për këtë arsye kom qenë kondra. Unë du të di, filmën federata, federata të di se
Paraqitja jo autentike e dokumenteve sankcionohet edhe në bazë të jetë transparente, ku të ka secili listën e vet, secilën në listën e vet. Unë e kam një dokument të Komitetit Olimpik ku thuhet në një prej pikave, nëse ndonjëra federati dërgon formulare dhe dokumentacionet jo autentike me informata të pavërteta, ajo federat nuk do të kategorizohet, përgjithësinë do ta bërë vetë federata që nuk i sjell informatat e vërteta. Kjo është veçantë, sikur të shku të kishin apliku këtë të drejtë. Asnjë federat si kategorizu. Ja po. Pse gjitha nuk i kanë paraqitur vërteta? Jo, ata jemi shumë mëse i bindur. Unë jam mëse i bindur sepse e kanë thonë vetë anëtarët e komisionit. Që unë tregoj komisionit e kanë thonë. Çuçi kom thonë bërd e them edhe këtë. Krahasim me vitin e kaluar, shumica federatave kanë qenë shumë më mirë. Janë disa federata që s'ka pas fare nevojë mos sjell asnjë dokument shtesë. E përmenda, kampion këtë pikë është Federata Atletikës, është Federata e pingpongut, është Federata e bowlingut, judos, e futbollit, e handballit është dashur në fund me sjell një dokument. Po janë një 7-8 federata që fare asnjë dokument vetëm nuk është dashur me sjell. E kanë pru gjithçka të kompletuar. Tjerat nështë 10 ose 12 federata është dashur ka një dokument vogël, një dëshmi krejt vogël me kompletu duesjen. Edhe janë një kategori e federatave që është dashur mi prit deri ditën e fundit me pru dokumentacionet. Kjo pikë që shkruan këtë është diskutuar edhe në bërd. Na kanë pyet, a keni marrë vendim që mi ndëshku? Kemi vendosur edhe këtë vit mos mi ndëshku federatat që kanë pru dëshmi jo të vërteta. Mirë, po prej vitit të ardhshëm është e sigurt që kanë konfirmohet me gjithatë që ka pasur disa informata të pavërteta. Ka pas informata të pavërteta. Punoni në terren pikën që ka thonë që po thotë antari i komisionit, sikur në të kishim vepruar kështu asnjë federat gati si kategorizu, sepse të gjitha kanë thonë. Unë tregova federatat që s'ka pas nevojë asnjë dokument me kërku. Publikisht e tregova. Është e vërtetë që doni ka kërkuar në bërd që m'ju dërgu federatave gjithë dokumentacioni të gjitha federatave. Edhe unë absolut kom thonë që është në kundërshtim me këtë rregulluar edhe me ligjin. Doset e plotësimit? Mi dërgu. Raportet. Jo. Sa i përket antarëve të bordit, unë e kom thonë se cili antar i bordit mundet këtë duesit mi pa komplet. Mirë po, mi morë mi aqu na se cilës federat duesit e se cilës federat. Tabel publiku. Ku i ndëshku, ku i ka morë federata, x federata, ku i ka morë pikë më shumë se federata e vokshme. Nëse parashihet në rregullore vitin e ardhshëm ose vitit e ardhshme, patjetër që ne mundemi me bota. Por ndryshe, na kemi obligim si Komitet Olimpik për duesjet e secilës prej federat. Nuk mundem na mi publiku nëse diçka nuk është e lejuar. Nuk është e lejuar ajo. S'ka të keqe kurrë. Nëse lejohet, një shembull të mirë e ka do të na tregoj se si kategorizohen sportet, si bëhet subvencionimi i federatave në Shqipëri. E kemi tash në lidhje të drejtë për drejtë kolegun nga Radio Televizioni Shqiptar Dëfrim Metasani nga Tirana në këtë lidhje të drejtë për drejtë për Arena Sportive. Dëfrim, përshëndetje, nuk e di nëse na ke ndjekur nga fillimi përmes rrjetit satelitor atje në Tiranë, po diskutojmë për ndarjen e fondeve nga për federatat sportive në Kosovë nga Ministria për Kulturën e Sport. Shqipëria si ndan këto fonde, atje edhe bashkit luaj një rol të rëndësishëm, ndryshe nga këtu ku për dy sportet e dy përfaqësuesve që i kemi në studio, boksin dhe atletikën, bashkit luaj një rol të jashtëzakonshëm në përkrajën e klubeve, sidomos në vendet ku është zhvilluar atletika, respektivisht boksi. Me mbrëma të ftuar në studio dhe gjithë të rishikues dhe të respektues për sportin. Natyrisht ju për thola që nga fillimi, por arrit kuptoj një gjë që jemi të njëjtë, por shumë të ndryshëm. Edhe pse jemi të njëjtë, natyrisht kemi shumë ndryshime në mënyrën se si lidhet pjesa e sportit dhe si funksionon ajo në Shqipëri dhe ajo në Kosovë. Kuptoj që në Kosovë një rol të rëndësishëm shumë ka Komiteti Olimpik atje dhe jo rastësisht përfaqësuesi i këtij Komiteti Olimpik është dhe drejtuesi i një sektori të rëndësishëm ku përcaktohet edhe menaxhimi. Në Shqipëri ndodh këtë ndryshe, sepse sporti veçmas futbolli është i pavarur, futbolli nga shteti shqiptar për vitesh është institucion i pavarur, pra është më shumë varur nga UEFA dhe me vetë financim, ndërkaq që shteti ka bëluar një pjesë shumë të vogël të buxhetit tek futbolli, sepse aty është pjesa e luanit në sportin shqiptar dhe ma habit fakti se si tek ju karateja është në vendin e dytë të pikëzimit atje
edhe vërtet ju komplementoj, në ka që në Shqipëri karatea përmendet shumë pak, ose as pak dhe ka një buxhet shumë modest, ose judo në Shqipëri u kujtoj një fakt që mund të ketë rreth $2,000 ose euro mund të ketë buxheti një sporti të tillë në Shqipëri. Pra këtu kryefjala është futbolli në Shqipëri, i cili nuk ka lidhje shumë pak me shtetin, ndoshta vetëm tek pjesa e stadiumeve ajo ka një ligj që është hequr, sepse ruhen me polici private ose në forma tjera, ndërkaq që sportet e tjera financohen nga shteti. Ministria e Arsimit dhe Sportit bën politikat e aktivit të projekteve dhe të financimeve të federatave përkatëse, ku natyrisht lojrat me dorë kanë pjesën më të madhe të fondeve dhe peshmëritja e cila ka qenë dhe mbetet sporti elitar në Shqipëri, pavarësisht disa probleme të dopingit apo dërthie në sportistë të ndryshëm apo dënimeve të në vitet ndryshme. Pra, peshmëritja ka qenë sporti më i paguar në Shqipëri, pas saj kanë qenë lojrat me dorë. Dëfrim, një dalim nga Kosova, ndryshën nga Kosova në Shqipëri, si funksionon, dihet që shumica kryetarëve të federatave që janë në Kosovë, pjesa dërmuese e federatave nuk paguhen, atje zgjidhen nga kuvendi njëjtë, por kam informata që sekretarët e federatave paguhen nga shteti. Në Shqipëri është ndryshe. Së fundmi janë asamblet që zgjedhin presidentët, pra e zgjedh komuniteti një sporti të caktuar, ndërsa sa i takon sekretarëve të përgjithshme, ata zgjidhen nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve, por me propozimin e presidentëve të zgjedhur dhe kryesisë që zgjidhen nga federatat përkatëse, pra nga sportet të ndryshme në Shqipëri. Ndërkaq që duhet të them faktin që Ministria përcakton buxhetin, por ligji sponsorizimit ka ndryshuar në Shqipëri në vitin 2018, është ligji 79, por prap janë faktarë sa i takon pjesës fitimit të bizneseve, sepse ju jeni model në të drejtim, sepse ne kemi vetëm 5% të fitimit, fatim fitimit, pra një biznesmen, ndërkaq që ju keni 30 dhe në stadium Maqedonia ka 40 dhe Kroacia 40, ndërsa kulmi është në Hungarinë që e ka 100% fitimit. Pra është një shtet që kryefjal ka sportin dhe sponsorizimin e sportit. Falenderit shumë Dëfrim, falenderit për kontributin tuaj për këto informata nga Tirana. Miru pafshim dhe miru dëgjofshim në emisionet tjera dhe në ngjarje tjera. Falenderit dhe juve për këtë lidhje, ju uroj emision të mbarë, dhe natyrisht dua t'ju bëj një ftesë publike për turneun ndërkombëtar paneuropane që do zhvillohet në Ulqin, është një ftesë për redaksin tuaj të RTK-s dhe juve personalisht ata. Patjetër, do të shihemi më 8 mars në Ulqin, në turneun që organizohet PAM në Shqipëri. Futbolli është hequr nga subvencionimi i sportit, kryesisht subvencionohen projektet kapitale, ndërtimi stadiumeve të tjera. Realisht, ato që mundem me thonë, ne në vazhdimsi kemi diskutime dhe debatet shumëta me kryetarin dhe sekretarin e Komitetit Olimpik të Shqipërisë dhe më thonë të drejten, nuk është një model që Kosova në ashtas duhet me diskutu sa i përket mënyrës funksionimit të sportit, mbështetjes për i shtetit. Asë një për këtyre regulore, qoftë për kategorizim, qoftë për shpërblime, qoftë ligji subvencionime në Shqipëri fare nuk ekzistojnë. Sportin në Shqipëri nuk e ka vendin e meritum, nuk mbështetet sa duhet për i shtetit dhe unë mendoj që Shqipëria duhet më reflektu, duhet më ndryshu qasjen në raport me sportin edhe ndoshta me Po është një shembull i mirë për krahas së bashkive. Sidomos për sportin e boksit edhe të atletikës, se nuk i mbetet bara vetëm institucioneve të nivelit qendror. Sa i përket asaj pike është ndoshta më mirë se kur në ne. Ne në komunat tona nuk e kemi mbështetjen e mjaftueshme për klubet, ndërsa Shqipëri, sa i përket klubeve është ne mbështetje pak më e mirë se sa në Kosovë. Mirë, për sa i përket aspektit qendror, Shqipëria është larg prej Kosovës më adopt. Në këtë rast nuk e kisha marrë fare si model edhe me krahasu, sepse ata po kërkojnë prej
prej neve këtë përvoj, këto praktikat mira që i kemi mjallëdhon Shqipërisë, mënyrë ata me fillu me implementu. Komiteti Olimpik i Shqipërisë kanë kërku që komplet legislacionin çfarë e kemi ne mja u dërgu, edhe ata me fillu negociatat, me bisedu me qeverinë e tyre, që me fillu me bo implementimin një që shpebojmë ne. A do t'ja rritin është jem tjetër. Zotë Sulemani, atletika edhe nga Shqipëria tash duke u gjendur në pozitën e kategorisë B me më pak fonde, me pikë që do të lërsohen më pak se sa kategoria A, thash edhe më herët, a duhet tash të koncentrohen federatat punoj më tepër me agjensitë e marketingut të tyre, me njerëzit e marketingut nëse i kanë ato federata, që rreth sponsorizimit të koncentrohen më tepër dhe i gjithë buxheti i federatës të mos varet kryekfut nga Ministria për Kulturën e Sport. Unë pajtojmë që në Shqipëri janë disa kritere të ndryshme, mirë po nuk isha me hy sa atje më tepër financohen nga bashkitë komunave apo komunat e tyre. Për atletike nuk e di, për boksin e di që $20,000 merr skuadrat nga Durrësi e Shkodra. Unë mendoj që thotë edhe që e pyetje ti për sekretarët e federatave është një çështje shumë thelbësore që ta ketë sekretari juaj a nuk praguohet nga EAF? Ne duhet me mashtru vetveten edhe me dhënë një pagë sekretarit që mundet edhe disa dashamirës rrugëve që thonë që janë keq përdorur mjetet kurse janë shku për një sekretari i cili duhet ta sekretari i Federatës së Futbollit paguhet nga UEFA, njëjtë duhet të ishte shembulli edhe nga për federata tjera. Federatën ne nuk paguhet, por ne Hansenin e patët 2 herë tash kryetarin e Federatës së Evropës. E keni shfrytzuar për të kërkuar gjëra? Kemi shfrytzuar, mirë, po nuk e kanë ata në shtetet e tyre nëse kanë qaq shumë mjete, do thotë atje nuk e financon as shumë në disa shtetet e Evropës, nuk e financon ministria, por ata vetvetijo e financojnë federatën, do thotë çdo klub i cili regjistrohet në disa shtete në Evropë e ka paguar 2-3.000 euro që zbashku me 100 apo 1.000 klube e mbajnë federatën. Por unë deshta diçka këtu me këtë kritere me që kemi arë këtu, unë mendoj që janë kriteret për me u kriju një objekt, duhet të ketë diçka. Për atë duhet të jetë rezultati, masoviteti dhe aktiviteti i federatave. Unë nuk di nëse për shembull një federati ka 2-3 sportistë të cilët mund të marrin ndonjë medalje dhe ai federatën e qet në 2 gojtë, sepse këtu thot, ne një 6 federatat sportive, çdo federat fillon me 26 pikë, do t'i merr 26 pikë si sporteve olimpike apo? Si olimpike, do të kurse një medalje olimpike është barazi me një federat e cila ka 600-700 atlet. Ta marrë me men për shembull një federat e cila është më e vogël se shumë federatat e tjera dhe me një medalje e bën të barabartë një federat. Andaj, unë mendoj që medaljen olimpike nuk do të ndronim edhe me 600 garues tash. Po, nuk unë për veti kishmi me marrë... Sepse ka shteta që i kanë edhe 10.000 garuese nuk i kanë medaljen olimpike. Jo, po si medalje, nuk po thot vetëm këto, po thot edhe disa tjera, për shembull lojnat olimpike botërore, nuk është vetëm olimpike, po të tjera të cilat konsiderohen me 26 pikë deri në 16 pikë, do të zvoglu. Por edhe 16 pikë është shumë, për shembull një kampionat evropian me një federatë e cila mbledhën vetë 600 më tepër atlet dhe bën 60 pjesëmarrje në gara, do të organizon vetë mbi 30 gara, ku organizimi bëhet në vetë shtetin e vetë, ku është qëllimi, nuk kemë qëllimi vetëm, është qëllimi kryesor që të marrë me medalje olimpike e tjera, por është edhe një mirësi që heqri një nga rruga dhe e fut në këte. Merën e një moment, kryetari i komitetit, që thot presidenti i komitetit, thot në numrin 15 thot e ban edhe e kategorizan edhe seminarët të cilët i organizan nga mjetet e solidaritetit olimpik. Do të merë për interesa, do të merë për një federat, do të pa bo federata kërkes, as komiteti olimpik nuk mund me bo kërkes në solidaritetin, dhe ato mjetet përmes tyre vinë këtu dhe e fut edhe një seminar me pik, e cila është çështje ekskluzive e federatës të organizoj seminare për kace, sepse ma e kompletume dhe më profesionale se federata për kace për sportistët e vetë, as komiteti, as ministria, as qeveria, as populli, por direkt personat e cilët janë aty. Unë mendoj që gabim është
Ju morët komplimente edhe për formularin e plotësuar shumë mirë. Ishit kampion të në këtë aspekt. S'kem qara për ju përmbajt, sepse jemi të detyruar. Do të detyrimisht, ligjit futë edhe atë ku s'dënë nga njëherë, por një kem përmbajt. Unë mendoj që këto duhet të zgjidhen çështjet që komisioni asnjëherë nuk të jetë nga Komiteti Olimpik. E kemi në lidhje të drejtë për drejtë, shose pas pak atë sarimin me zotin Sulejmani, në lidhje të drejtë për drejtë tash e kemi me Shkupin, Reshat Ibrahimi nga TV Lajm është në Shkup, besoj se Reshati do të na jap 2 lajme. Një si bëhet kategorizimi, por edhe tjetri kush do tjetë kundërshtari i radhës i Kosovës në futsal, sepse Reshati deri tash e ka përcjellur edhe ndeshjen mes Shqipërisë e Maqedonisë. Fituesi i kësaj ndeshje do të jetë kundërshtar në grup i Kosovës në kampionatin evropian 2020 për futsal. Reshat, nëse jemi në transmetim dhe po na dëgjon? Po Artan, po ju dëgjoj shumë mirë. Si ndohen fondet nga kompetentët atje, nuk ka Ministri të Sportit, po është një farë agjencie, në mos gabuam, që merret me ndarjen e fondeve në bazë në mënyrë proporcionale për sportet të cilat kanë interes më të madh në Maqedoni. Artan, ti i përshëndes së pari mysafir dhe juve në studio dhe shikuese Radio Television of Kosovës, këtu nga Shkupi. Sapo dola nga salla dhe unë po ta hap lajmin e dytë para se të përgjigjem në pyetjen e parë. Kundërshtari i Kosovës në futsal në garat eliminatore në Ukrainë do të jetë Maqedonia, sepse para pak çastesh përfaqësues të Maqedonisë me rezultat 3-2 e mundi kombëtare në Shqipëri. Lajmi kes për Shqipërinë se do të jakmerremi ne në grup Maqedonisë. Uroj të jetë ashtu, sa i përket pyetjes që ma the, unë sot kam arritur të grumbulloj disa informacione sa i përket ligjit për sport në Maqedoni, i cili ekziston ka disa vite, por për momentin ligji për sport, i cili sponsorizon klubet dhe federatat sportive, por dhe sportistët individual, është në pushim. Në fakt është duke u përpunuar sepse qeveria e re ka sjell disa risi. Dhe risia është vauçeri sportiv. Vauçeri? Është formi çekut apo? Do me thonë, vauçeri sportiv përfshin 10.000 euro për klub sportiv, ose për sportist, ose për federat, e cila pastaj mbas konkursit do t'u andajë klubeve sportive, ekipeve sportive ose sportistëve që marrin pjesë në gara të mëdha ndërkombëtare, sidomos në sport olimpike. Cilat sporte rangohen më së larti atje? Handbolli qëndron mirë, Maqedonia edhe me futbollin po ashtu. Maqedonia së fundi mori pjesë edhe në botrorin e handbollit, që handbolli vazhdon të jetë një ndër sportet numër 1 në vend. Pas atij, si vjetë është bërë edhe një surprizë, sepse përfaqësuesja e volejbollit për herë të parë në historinë e volejbollit Maqedonisë ka siguruar pjesëmarrjen europian dhe sigurisht se qeveria përmes këtij vauçeri sportiv do ta ndihmojë përfaqësuesën e volejbollit për t'ia lehtësuar në fakt, për t'ia mundsuar garimin dhe stërvitjet para të marrë në pjesën europian. Cila është pjesa e qeverisë, e instancave qendrore në ndikimin e tyre në subvencionimin e federatave? Kam parasysh faktin atë çfarë tha dëfrimi më herët në Shqipëri, sekretarët e federatave në Shqipëri zgjidhen me konkurs nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës atje. Po në Maqedoni, a interferojnë në këtë formë Ministria apo agjencitë e ndryshme të sportit? Jo, këto është ndryshe, Agjencia për Rini dhe Sport është federatat në fakt sportive dhe klubet sportive propozohet të Agjencia për Rini dhe Sport dhe pastaj kjo agjenci do të ndajë mjetët. Kam informacion se shpallja e konkursit për vauçere sportive që kap një çek për shembull për 10.000 euro do të mbahet ose do të dalë konkursi pas zgjedhjeve presidenciale në Maqedoni, të cilat priten të mbahen në mars, kurse konkursi do të shpallet nga Ministria e Financave aty ka maji. Reshat, faleminderit shumë për këtë lidhje nga Shkupi, faleminderit edhe për lajmin rreth futsallit.
Faleminderit edhe juve, natën e mirë dhe përshëndetje për të gjithë atje. Faleminderit shumë. Macedonia për të dalur te pikat cilat pate Po. Voucheri, diçka e re që dëgjova. Është diçka e re, mundem ndoshta edhe gazetari mos mi pos informatat këtë sakta që më na shpjegua edhe për këtë kohë kaq shkurt se si implementohet, si ka ardhur deri te ajo. Ishte reformë ligji për definitivisht është një diçka e re. Nuk e dim që a do të jetë funksionale apo jo. Unë mendoj që kjo çka është duke ndodhur me legjislacionin e Kosovës sa i përket fushës sportit është një prej modeleve më të mira edhe jemi tepër mirë në këtë pikë. Thjesht ne duhet veç më punu shumë a shumë edhe si Komiteti Olimpik edhe si federata, po ashtu edhe si klube, në mënyrë që t'i përcjellim këtë legjislacion edhe të mundohem me zonë hapin edhe të mrim aty ku duhet, për të kthyer te ajo që e diskutoi Halili te kriteret e rregullores te kurset bazike. Po besoj ndoshta është keq kuptuar Lili, kjo nuk do të thonë që kurset bazike mundet më organizu vetëm Komiteti Olimpik, mundet më organizu secila federat, kanë të drejtë, po qëllimi i këtij kriteri është që federatat të kenë parasysh me këtë rregullore që vlerësohen me pojena nëse këta i kushtojnë rëndësi pikës së ngritjes kapacitetit tyre. Sepse ngritja kapacitetit tyre do të thotë gjithçka. Ju e pyetet për webfaqe, pyetet komplet sistemi i funksionimit federatës do të jetë shumë më mirë, po ashtu edhe i klubeve, në qoftë se njerëz që punojnë brenda federatës do të jenë shumë më të përgatitur profesionalisht që ta funksionalizojnë qoftë federatën, qoftë klubet. Sa i përket rezultateve dhe aktiviteteve që u përmendën prej kryetarit të Federatës Atletikës, realisht kjo rregullore disa herë i vlerëson aktivitetet. Ta zom kampionatet shtetërore vlerësohet. Si aktivitet ndërkombëtar vlerësohet. Minimum 50.000 euro i ka. Rregull, po vlerësohet, e merr shpenzimet 50.000 euro. Shpenzimet janë shumë vërtet. Tash, cilat aktivitetet tjera vlerësohen? 4 pikë vlerësohen kampionatet shtetërore. 3 pikë tjera vlerësohen total gjitha aktivitetet që i bën federata, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare. Do të thotë 3 herë vlerësohen aktivitetet e federatës. Ndërsa sa i përket rezultateve, është politik qoftë e shtetit, në këtë rast e Ministrisë së Sportit, po ashtu edhe Komitetit Olimpik të Kosovës, që në rend parë duhet t'i japet rezultatit. Çdo gjë në sport bëhet që të arrihet rezultat. Rezultat në kupton medaljen e artë, po edhe medalje tjera, qoftë kampionat evropian, kampionat botëror, lojra olimpike. Lojrat olimpike janë kulmi i suksesit dhe ne këtë luftën e bëjmë që ne të arrijmë sa më shumë rezultate. Ta kemi edhe një medalje tjetër. Definitivisht. Pavarësisht cila është. Jo vetëm olimpike, po edhe evropian, edhe botëror, edhe të gjitha tjera. Shumë mirë, po vim të fundi e emisionit, kanë ecur shumë shpejt, 1 orë e 20 minuta, gati të cilat kemi biseduar për këtë kategorizim të vitit 2019, shumë dilema, shumë polemika, gati shumë pak gjasa për të ndryshuar diçka dhe për të kthyer pikët. Keni gjasa ju? Sekretari veç deshte mi thënë që ne nuk kam fol asnjë fjalë për Federatën Atletike të Kosovës, po për sportin unë mendoj që gabimi është fatal ku Komiteti Olimpik bën edhe vlerësimin edhe aprovon në bord. Do thotë janë 2 funksione të kundërthonje me ligjin definitiv që shkelet ligji. Andaj duhet ose departamentit ekzistoj për këto punë ose me komiteti. Ligji definitivt shkelet se në këtë rast ministri e ka delegu këtë përgjegjësi me rregullore. Ligji i sportit thotë që kategorizimin e sportit e bën së bashku ministria me Komitetin Olimpik të Kosovës dhe kjo është duke ndodhur. Komiteti Olimpik e bën vlerësimin, ministria e nënshkruan rregulloren, edhe të njëjtën kohë i nënshkruan vendimet dhe ja alokon mjetet federatave. Këtë rast kjo është në bashkëpunim. Ne nuk mundem me hartu rregulloren nëse ministria nuk e nënshkruan. Ministri ka nënshkruar, ministri ka formuar komision, edhe ka bërë përgjegjësinë te Komiteti Olimpik, edhe unë mendoj që ministri ka bërë veprimin më të duhur, sepse me këtë veprim ministria po e pavarëson sportin prej ndikimit politik, prej qeverisë, prej Ministrisë Sportit. Dhe unë me këtë rast edhe e falenderoj Ministrinë edhe Qeverinë e Kosovës, sepse me këto veprime që po i bojnë, ata po mundohen që sportin e Kosovës me lënë të pavarur. Edhe me marrë tash një modelin e Shqipërisë. Në Shqipëri komplet
sporti është indikum për qeveria. Ndërsa në Kosovë, kjo punë nuk ka ndodhur fal politikës të mirë qeverisë, cila do qeveri që ka qenë njëjtën bindje, njëjtën politike ka pas. Dëgjuam edhe nga kompetentët e federatave edhe nga jashtë kësaj studie në pamundësi për t'i patur teknikisht të gjithë. E thash edhe më herët, edhe boksi si duket, tash duhet ta shfrytëzojmë më tepër ligjin për sponsorizim nëse do të jetë aktiv, sepse ka shumë dilema edhe për atë ligj. Unë besoj se piket në këtë rregullohet e Federatës boksit dhe të kalojnë në kategorinë B, duke pas parasysh të vetë mia, sepse jo me qëllim e komisioni ka bë, po siç kemi vlerësuar ne si federatë sot të ditën e marr, është bërë gabime teknike dhe faktikisht ne jemi në kategorinë C. Gabime teknike që ata edhe zoti Haxhia e ka befasuar edhe vetë komisionin pozicionimi. Sepse duke marrë parasysh se rezultatet po janë po të njëjtat vitit të kaluar, Federata e boksit është po në ato pikë që ka pas vitit të kaluar. Komisioni ankesa është i pavarur dhe gjitha federatat kanë drejt pranë atendite dhe nëse komisioni ankesa vlerëson që ne si komision i vlerësimit kemi pas gabime teknike, edhe është bona gabim, unë mendoj që e përmirësojnë gabimin. Qysh ka ndodhur edhe vitin e kaluar. Disa federata, ne gjatë përllogaritjeve kemë bo gabime, një për tyre ka qenë edhe Federata Atletikës, tash nuk jam shumë i sigurt sa ka qenë ai gabim teknik. Mirë po, komisioni e ka vlerësuar se ka qenë drejt ankesa e Federatës të Atletikës, është bë përmirësimi, po edhe për disa federata të tjera, kështu që njëjta gjë, njëjta praktikë do të jetë. Pas ka gjasa të mira në ankesa. Ka gjasa të mira nëse kanë dëshmi të mjaftueshme. Dëshmitë e kemi, dëshmitë e kemi. Ja vlen me thonë besoj një gjë, është shumë e rëndësishme për këtë kategorizim që po ndodh në Kosovë. Unë po ju them me sinqeritetin më të madh që kemi vlerësime jashtëzakonisht pozitive edhe për Komitetit Olimpik Ndërkombëtar. Edhe kjo është një standard që po vendoset në Kosovë, një standard tepër pozitiv, shumë i mirë. Te ne vetëm viti i dytë Slovenia kishte 4 vjet probleme. Ka pas 4 vite kur e ka fillu kategorizimin, 4 vitet e para ka pas probleme. Domethënë ai ka fillu shumë më herët. Jo dhe 2 vjet i keni edhe funksion edhe kështu, ha. Unë mendoj që pas 2 vitit shumë më shpejt është edhe kemi kohë në përmirësimin e rregullorës. Shumë më shpejt është stabilizuar, do të përmirësohet edhe rregulloria, mirë po e mira është që edhe federatat do të punojnë shumë më shumë në bazë saj rregullore dhe do të përmirësojnë Federata e boksit s'ka më shumë me punu më shumë shans, sepse nëse ne kemi këtë handicap, atëherë duhet me përgjithësmu të gjitha aktivitetet që do t'i kemi, edhe kështu që është një handicap, edhe faktikisht federata me këtë kategorizim veç ka me fut thellë më poshtë dhe nuk do të ketë ngritje. Kështu që unë besoj që pas të një ankesa që do t'i bojmë, do të kategorizojmë në kategorinë B. Njoftojnë që jemi në sekondat e fundit të kësaj pjesë të emisionit. Faleminderit shumë për prezencën tuaj, për kontributin që ta sqarojmë para opinionit çfarë po ndodh me kategorizimin. Shumica nuk e kanë pasur idenë, por bazuar në këtë kategorizim tash do të ndahen mjetet. Uroj që do të ketë rritje. Premtimi i ministrit në emisionin e fundit para ndrimit të motmotave ka qenë se do të ketë rritje të buxhetit për subvencionime. Uroj që nga vlera 3500 euro sa ishte për sportet ekipore dhe 1750 për ato individuale në kategorinë A, kjo rritje të reflektuat edhe në kategori tjera dhe të përfitoj sporti më tepër nga përkraja e shtetit. Faleminderit zoti Haxhiaj, faleminderit zoti Sulejmani dhe zoti Selimi, kënaqësi që ju patëm në studio. Në vazhdim, një kronik që flet për suksesin e Federatës futbollit, përkatësisht kombëtare së futsallit. Pas pak do të jemi për minutat e mbetur edhe me 2 protagonistët nga kombëtarja e futsallit që para pak çasteve kanë arritur në aeroport, direkt nga aeroporti në studion e Televizionit të Kosovës. Përfaqësuesja e Kosovës në futsal ka shënuar fitore teje të rëndësishme ndaj Andorrës, me qras në këtë mënyrë siguroi pjesëmarrje në rrethin e ardhshëm kualifikues për botrorin Lituania 2020. Dardanët me triumfin 5-3 ndaj Andorrës siguruan vendin e dytë në rrethin para kualifikues, i cili mundëson tashmë pjesëmarrjen në main round. Djemtë e drejtuar nga selektori Ramadan Cimili arritën triumfin e radhës pas fitores ndaj Norvegjisë ditë më parë me rezultat 6-1. Kosova i mbyll garat në vendin e dytë në grupin B të parakualifikimeve me 6 pikë në total, 3 më pak se Bielorusia lidere, nga e cila edhe pësuam disfatën e vetme me rezultat 5-0. Kështu në total pas 3 ndeshjeve Kosova i shënoi 11 gola derisa i pranoi 2 më pak.
Në ndeshjen ndaj Andorrës shkëlqeu Ramadan Alaj me hat-trick derisa me nga një gol edhe Osot Gjinoci dhe Dardan Topilla. Ky është sukses i madh për futsallin në vendin tonë, i cili ka gjasa të mira që të kualifikohet në një kampionat botror. Ndryshe, për të arritur këtë objektiv duhet kaluar me sukses gara gjatë kualifikimeve të rregullta për Kupën e Botës. Kosova në këtë fazë do të përballet me Ukrainën, Sloveninë dhe me Shqipërinë. Ky është suksesi i dytë i Kosovës në arenën ndërkombëtare në futsal, pasi edhe 2 vite më parë kishte kaluar në main round në kualifikimet për Europianin Slovenia 2018. Suksesi i arzakonshëm edhe i kombëtarës së Kosovës në futsal, duke hapur kështu edhe një kapitull tjetër në herën e tyre të dytë që e shijojnë një fazë tjetër të garave në kërkim të Evropianit 2020. Deri atëherë do të jetë sigurisht rrugë gjatë, duhet kaluar edhe kundërshtarët e radhës, mes së cilëve në grup tash do të kemi edhe Maqedoninë që mposhti Shqipërinë në ndeshjen e zhvilluar para pak çasteve, që përfundoi para pak çasteve lajmin që na solli kolegu Reshat Ibrahimi. Me mua në studio është zëvendës trajneri i kombëtarës së Kosovës në futsal, Suat Keqi, dhe kapiteni i kombëtarës Vahid Krasniqi. Suat, komplimente, urime, faleminderit që gjetët kohë direkt nga aeroporti, e thash keni ardhur në studion tonë sapo keni arritur. Një udhëtim i gjatë deri në Bellorusi, por ja vleti. Po, faleminderit për urimet dhe përshëndetje për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Ne posa arritëm nga aeroporti dhe pasi që morëm ftesën, pam si obligim që të jemi këtu në studio, dhe i falenderoj të gjithë për urimet që na kanë uruar dhe i uroj të gjithë sportdashësve të futsallit këtë kalim të elite roundit tash në my round në Ukrainë prej 23 deri më 28 tetor. Tash Ukraina, Slovenia, Kosova dhe Macedonia do të jenë në grup. Slovenia shihet si një skuadër e fortë bashkë edhe me Ukrainën, ndoshta aspekti i vendasit do të jap zemër më tepër. Po me siguri se për neve ka qenë primare që ne të kualifikohemi në elite round, pra për në my round. Dhe tash të shikoni nga ndeshja në ndeshje. Nga ndeshja në ndeshje ne do të shikojmë dhe do të bëjmë edhe përgatitjet e duara që të vinë deri tek ajo. Dihet se ne në Bellorusi kemi pasur pak mundim, pasi që si dihet rruga dhe ora që është ndryshim, e ku ne kemi pasur ndeshjen e fundit prej orës 9:15 në mëngjes me orën tonë, ndërsa me orën e Bellorusisë 11:15. Dhe ka qenë një, të them, ashtu risi, sepse ne nuk jemi mësuar ashtu që sepse futsalli dihet se luhet. A ndikoi kjo ndeshjen e parë? Po mirë, ndeshja e parë është luajtur në mbrëmje prej orës 7, ku ne edhe vetë kemi ditur se Bellorusia është njëra prej kandidatëve që do të jetë edhe sigurisht e para. Edhe pse në këtë ndeshje ne nuk kemi zhvilluar lojë të mirë, po më pas jemi akomoduar dhe i kemi arritur të dyja sukseset e radhës, si ajo kundër Norvegjisë dhe kjo e fundit kundër Andorrës, ku me të vërtet lojtarët kanë treguar cilësi mjaft të lartë si në lojë, po ashtu edhe me disiplinë gjatë lojës. Padyshim pjesë e këtij suksesi ishte edhe Vahidi. Vahid, komplimente, sigurisht kemi përcjellur rezultatet tuaja, posaçërisht ajo fitore ndaj Norvegjisë dhe së fundi edhe ndaj Andorrës, ku evoluosi edhe kualifikimin e Kosovës. Një Kosovë tjetër e kemi patur edhe në Maqedoni duke luajtur për kombëtaren në Shqipërisë. Po, faleminderit shumë për ftesën. Sigurisht, domethënë ky rund që ishte në këtë kampionat në Bielorusi ishte një sfidë shumë e vështirë për neve, për shkak se ndeshjen e parë kishim me Bielorusin dhe kjo ndeshje ishte mjaft e vështirë për shkak se, siç e tha dhe ndihmë trajneri, kaluat mirë me vendasit? Po. Pati provokime? Handbolli nuk kishte kaluar në Bellorusi mirë? Jo, sa i përket pritjes ka qenë gjithçka në rregull, po për shkak se Bielorusia është një kategori, një rang më i lartë edhe e kemi pas vështirë si ndeshjen e parë. Mas ne fillum me hinë si ndikim psiqik, për shkak se tash i kishim 2 ndeshje tjera dhe duhet i fitoshim 2 ndeshje tjera. Po megjithatë, Kosova ka mjaft të lojtar, për shkak se e furnizon edhe Kosovën, po e furnizon edhe Shqipërinë në futsal. Prandaj e thash, gati 70% e skuadrës së Shqipërisë është. Dhe ne edhe përgëzojmë si unë si Vahidi edhe kombëtarën e Shqipërisë për kalimin në raundin tjetër. Në grupin tjetër. Ndoshta më mirë që i kemi dy Kosova në 2 grupe. Po mirë. Sepse edhe grupi tjetër nuk është i lehtë. Me Kazakistanin, Holandën, Rumaninë. Po me siguri se nuk është i lehtë. Ne e dim të gjithë këtë, por bie në prezenca e vendeve sovjetike, futsalli, tash edhe në Ukrainë.
Dihet se futsalli në shtetet ish sovjetike është profesionalizëm. Sidomos në Ukrainë dhe në Rusi, ku lojtarët paguhen me shuma mjaft të majme, ndërsa tek ne është ende amatorizëm, mirë po unë mendoj se edhe pse është në amatorizëm, ne kemi arritur mjaft suksese edhe para 2 vitesh në Qipro, fol një gabimi ku në fund ne është doshtër që së poku të kishim edhe një pikë dhe të kualifikoheshim pa e pritur askend, sikur tash që nuk e kemi pritur fare në ndeshjen e Belorusisë kundër Norvegjisë, pasi që ne i shënuam 2 fitore dhe nuk kemi pritur se çfarë do të ndodhë. Mirë po, kemi pritur edhe që ajo ndeshje mos rastësisht të ndodhë që Norvegjia të fitojnë në ndonjë mos më të madhe të golave, por Belorusia e mposhti më së lehti mund të them, atë me një rezultat më të thellin se sa neve dhe Andorë. Rezultati më i thellë dhe juaj ishte ndaj Norvegjisë. Po, rezultati jonë ne mund të them se aty me të vërtet kemi zhvilluar ndeshje mjaft të mirë, ku të gjithë lojtarët duke filluar nga portieri Prenqi deri te portieri tjetër Bajram Ramadani, mirë po unë mendoj se këtu prej kësaj ndeshje një mirënjohje e madhe duhet të shkojë edhe deri tek mjeku i reprezentacionit Nusret Ymeri, i cili ka bërë një punë mjaft të madhe me këta çuna, e sidomos në parandeshës me Andorën, ku duke filluar prej kapitenit reprezentacionit Vajt Krasniqi, pastaj Ramadan Olaj, Fadil Goli dhe portieri Prenqi kanë pasur lëndime bukur të mira, mirë po ai i bëri këta që të reaftësohen dhe këta ishin mjaft të aftë për lojë dhe erdhëm edhe deri tek fitoria. E di, jeni të lodhur Vajed, por është me interes edhe për publikun ta dëgjoj çka tash, çfarë kurajo, çfarë entuziazmi ju jep kjo fitore, ky kualifikim që edhe në rundin tjetër, pavarësisht që jeni kundër Ukrainës shumë të fortë dhe edhe një koqir, edhe atje ta tregoni më të mirën. Prapë në një vend sovjetik, irsovjetik. Me thënë të drejtën, ne e kishim një periudhë shumë të vështirë, para 2 vite që ishim në kampionatin evropian në Qipro, ku ju gëzuam fitores pak më herët, për shkak se fituam kundra Qiprës, fituam kundra edhe ajo është përvojë tash. Norvegjisë, edhe Danimarkën na veç e llogaritëm si të fituam, edhe në fund e hupëm me Danimarkën, kurse kësaj radhe jemi fokusuar vetëm në këtë grup, nuk e kemi çuar mend se a do të shkojmë në Ukrainë apo do të shkojmë në Itali. Jemi fokusuar si cilën ndeshjen me radhë, kemi kaluar ashtu siç e kemi planifikuar, ku edhe ndeshja por ka qenë sfiduese, kemi ditë që është një rang më i lartë Belorusia, po me strategjitë të trajnerit dhe ndihmë trajnerit kemi shkuar që të ruajmë nëse nuk mundemi boball që të ruajmë lojtarët për ndeshjet e tjera. Ne tash këtë grup e kemi kaluar, tash do të fokusohemi në grupin tjetër në Ukrainë, ku kemi Ukrainën, Sloveninë, në mars po tjera, po do të fillojnë. Unë di që në shtator do të fillojnë. Shtator ose 23-29 tetor. Ku deri atëherë do të kemi kohë të përgatitim, pse jo, domethënë të kemi edhe lojtarë tjerë që se nuk i dihet atëherë mund me pas lëndime dikush dhe të përgatitem psikikisht. Ku pse jo të bëjmë ndonjë befasi. Tetori është më mirë për formën e juaj apo vetë sa fillon liga, ndoshta nuk jeni në ritmin? Unë them po. Edhe tash gati e njëjta sezon. Unë them po, për shkak se fillim shtatorit ne si futsal i fillojmë stërvitjet, ku komplet shtatorin e përdorim si përgatitje fizike. Dhe në tetor unë mendoj se do të jem të gatshëm tamam koha është për me befazu diçka. Sot i kemi minutat e fundit, një porosi për adhuruesit e futsallit ta përkrajnë më tepër shihet edhe Superliga, edhe nivelet tjera, po kanë rritje dita ditës, investime më shumë të skuadrave, apo reflektohet kjo në kontare? Po me siguri se reflektohet, kur qofse te i ke mundësi, sepse tash ne kemi 10 klube në Superligë dhe 10 klube në Ligën e Parë. Pra është një arritje mjaft e madhe dhe unë pres që edhe në të ardhmen, pasi që edhe e kemi të formuar edhe reprezentacionin U19, e cila para një javë u kthye nga San Marino, e ku ne fituam një fitore dhe i humbëm 2 ndeshje, dhe ka edhe aty lojtar, mirë po kemi edhe lojtar të cilët kanë qenë edhe në grumbullim tek trajneri Cimili në Gjakov, dhe me siguri se edhe ata do të jenë përsëri aty dhe do të mundohemi që të nxjerrim më të mirën prej tyre dhe ata që meritojnë do të jenë në Ukrainë. Apo punohet edhe me grupon shatreja? Po ne për fillim kjo ka qenë hera e parë që kemi shkuar. Sepse ata akoma nuk ka kaluar në profesionalizëm. Jo, nuk ka kaluar në profesionalizëm. Futbolli i vogël është luajtur për dekada, ka traditë në Kosovë. Futbolli i vogël dihet se është gjithmonë është luajtur, mirë po ka dallim, sepse futbolli i vogël është luajtur
5+1, tash luhet futsal dhe luhet në solla. Ne nuk kemi pasur mundësi shembull për vitin 91 deri në vitin 99 të zhvillojmë kur dihet se në çfarë gjendje kemi qenë dhe jemi ata që kemi mbajtur sportin në Republikën e Kosovës. Mirë po, unë mendoj se të rinjt kosovar sidomos nuk duhet që të mendojnë vetëm në futboll të madh, sepse edhe futbolli i vogël, pra futsali në një ju e keni provuar dyat. Po, është e vërtetë që i kam provuar të dyat dhe jam iniciatori i parë që kam provu këtë lojë. Mirë, por nuk do të mirë me atë punë, tash më interesojnë punët e sarmës dhe mendoj se shumë lojtarë ka të cilët janë shumë inteligjent dhe shumë teknik, e ku ne dihet se ne ashtu edhe kështu na quajnë si Brazili i vogël në Ballkan për këtë lojë. Unë mendoj se në një të ardhme shumë të shpejt, mendoj se të rinj tjerë duhet të angazhohen si tash si që kemi reprezentacionin nova edhe atë U19 dhe të vazhdojnë të mirën me futsal sepse do të jetë një sport i cili do të flitet për te. Vahid, shëriti kapitenit privilegj apo e ka edhe përgjithësinë e vetë? Të dyjat janë bashkë, po më shumë kisha thënë që është përgjithësi për shkak se aty janë 14 lojtarë dhe secili është ka karakteret të ndryshme, duhet të jesh i kujdesshëm se si të sillesh me lojtarë për shkak se nuk do të thonë që je kapiten, je gjithçka, je bashkëlojtar i atyre dhe duhet të sillesh mirë, duhet të sillesh mirë me trajnerin, selektorin, kështu që unë e shoh që përgjithësi shëritin e kapitenit. Ju niset shumë mirë lojën me Belorusin. Deri para pranimit të golit, shumë dominues në parket. Futsali ka këto ndrimet e mëdha ekstreme në rezultat. Realisht me Belorusin e nisëm duket më zgabosh. Me vetbesim më të madh. Me vetbesim më të madh edhe më sigurt, për shkak kemi me strategji që të mbrohum dhe të sulmojmë ne kundër sulme, për shkak se i kishim disa lojtarë të shpejt, por pak ishim edhe nervoz, psikikisht nuk ishim të qetë dhe dolëm prej vetës ku në këtë ndeshje... Udhëtimet e gjata ndikojnë? Gjithashtu, po. Ku këtë ndeshje veç që 3 autogolla na i vonën veç edhe vetit, mas ne e pom që nuk mujmë me nxjerr një pikë ose një rezultat pozitiv, atëherë fillum trajneri, ndim trajneri fillun që ti kursejnë lojtarët të cilët ju deshin për ndeshjet në VM që i kishim me Norvegjinë dhe me Andorën. Jemi konkurrent në rajon, nga vendet e rajonit si Kosovë, me futsalin? Unë mendoj që po. Edhe me ligë? Unë mendoj që po, për shkak se unë thash edhe më herët, kemi mjaft lojtarë cilësor dhe mjaft lojtarë për shkak se e furnizojmë edhe Kosovën, po edhe lojtarët më të mirë, thuajse më të mirë ja kemi dhënë edhe Shqipërisë, kombëtarët e Shqipërisë, edhe fol atyre lojtarëve, kombëtarët e Shqipërisë sot u kualifikuar. Si është Liga e Kosovës në raport me tjerat? Po kur dihet se pa që t'ja bëjmë çefin vetë. Jo, nuk flasim asgjë jashtë realitetit. Kur dihet se të gjithë këta lojtarë që luajnë në Shqipëri, për kombëtarën e Shqipërisë, luajnë në Ligën e Kosovës. Po. Dhe kjo shihet se sa është e qartë kjo punë. Dhe unë mendoj ashtu njëjtë si Vahidi, i cili po thotë se unë me të vërtetë mendoj hiç 2-3 reprezentacione të ish shtetit Jugoslav, unë mendoj se jemi aty afër. Sot, shumë falenderit për prezencën tuaj, falenderit që gjatë të kohë edhe njerë për falenderoj që erdhët direkt nga aeroporti për të ndarë disa prej emocionave që i patët në Belorusi, komplimente për kualifikimin, do t'ju ndjekim. Falenderit gjithashtu edhe ju urime dhe gjithë futsalistave. Falenderit shumë, Vahid, shumë falenderit, suksese, komplimente gjithë skuadrës ju përcjell për këtë sukses, do t'i përcjellim edhe në fazën tjetër në sprovat e reja. Faleminderit shumë, unë shfrytëzoj rastin për fund të falenderoj stafin teknik të federatës, të cilët na kanë përcjell prej fillimit deri na kanë motivuar që të kualifikohemi këtë grup. Gjithashtu e përmendi Suadin Mjekin, i cili ka qenë domethënë i papritueshëm për çdo rast që kemi pas na, kështu që shpresojmë që të bëjmë ndonjë befasi edhe në Ukrainë, pse jo. Doktori i skuadrës uroj të ketë më pak punë herave tjera. Inshallah. Falenderit shumë me dy protagonistët nga kombëtarja e Kosovës në futsal, Suat Keci, zëvendës trajner, dhe Vahid Krasniqi, kapiteni i skuadrës, foli për kualifikimin e Kosovës në raundin tjetër në kuadër të synimeve që Kosova i ka për kalimin në Europianin e vitit 2020. Sfidat e radhës, siç e dëgjuat, do të jenë në Vjeshtë. Gjithsesi, këtu i vije fundi arenës sportive, shikues të nderuar, nuk kemi kohë për kronikën e sportit ndërkombëtar. Ju falenderoj për vëmendje dhe uroj që ta keni një fillim javë të mbar. Shihemi të dielën e ardhshme në arenën sportive.